بسم الله. Akşam arkaya. Shrimp. Greetings, Machati. What's up? I am live now. Po. Përshëndetje për Machatin, përshëndetje. Greetings, Machati. Ajo kom mira, si kom mira, që shenja e një gjolla e një shnësha. A është ne kush... Ajo live, ha? Po dhe? U, far log, yeah. What? Qamër këtë lag? A jene leta, po? Po, po bre, që hejnë të pyjtje, bro? Jo, se pa lag, këtu s'ku ka lag. Aha, shpija, po bëj ka lag shumë. Ajy, shpija të mytë tëjtë. U, shpija pas ka lag shumë, bre. U, shpija, shpija. Lak, du me vra gjenci, lak. Për shka du me vra gjenci, lak? Lak, më ka marrë hostage. Po ta është të kamorë se zdo më shumë e vra? Ose me kidnapuvesh. Po pëse mërë ljak? Ljaku më kanë trajtu mirë, mi kanë lorë 20.000 kazinë të qipë, sa po mërë në hostage. Po mirë të kanë bo mërë ljak që të kanë mërë hostage, se ti për hostage je ljak, nuk je për ku gjë tjetë ljak. Po ljak, ha? Po ljak, më si ako e në uren. Po se bënër mës ljak pa lidhje ljak. Ka më ytë genci, më ka kop genci. Lje genci në ratë! Kik dhe ku me myt. Hej, le më qurë në sinjeri, vla, le më qurë në sinjeri! Le më qurë në sinjeri, se nuk po mëjmë jatë sinjerat e bo në mutë këtu, këtuhen këtë të tokë të dreshi në botë, ha. Lëk. Lëk, u mytë ato shi digla, minionerë ju mo. O, lëk isha, sa e ka ishet? Po, lëk, kur pi blenë ka 5-6, pishes 200.000. Bra, ljak. Jeshuala nuk nëzohen, ljak, të shqit digla e ku gjoma shumë, ljak. Se, shako, ljak? Nuk bërë me shqit, ljak. A zbala? Jo, ljak, nuk më nëshme shqit, diqme shqit digla, ljak. Sa më bërë? Ato pi blejës, pi marë frija, ti. Po më isha me dhe këtu. Qati përshëndetje edhe njerë, që shqin, ajeni gjall, ajeni mirë. Si po kaloni, ajeni me familje. Që shu kem... Me shëndet cili e ane, a që kjo clean, po. Alo, birë. 70.000 s'kema e elektronet. Su bëjka me mëpshi. Su bëjka, okej, në mërmaj. Qështë apu që krujnë privat? Djema. Për shka i e mëson të ma shumë nuk e di. Po të kjo mi lovën plisht për shka këse këmbo live stream një 3 orë në... E ke marrë ke shpus për i dore mërë, ej. U e ma një gjush, një budala. Veç dhe sa aktivizuar pak truni që ati, jo edeni. Se i vyjmë pak... Oh, oh, oh. Të një njërë shqetë mirë më ka doshtë, po hajtë. Pja sa edhe u me ndovën tjetër, mirë, veç pak që ati, veç pak të aktivizona. Në litë arë pijëm. Kujë e lak dvi që ati. Veç pak. Që derë du të mene e mshelë se përna rrënë në nësë të pëshelë edhe gjigji, oke? Në
fajti kazino, la, kejt pare, pila. La, që shi njeri në kazino, la. Aty s'ka pare, a mune shme fitu nëjse në aty? O, la, një dit i fitova 400.000, 500 dit, ma. Më s'ka sen, a? Drit, me sy s'kon pa uke, aty. Ku shi më këta me kitë kërë këtu? Ku shu shtaj që është i dekon, aty? Edhe kjerët, ku i nash kjo kjerët që e kini lëngë këtu? Pra, një supera. Përshëndetje, majmuna. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. A e një qalë? Qalë. Bobo. A e një shnësh? Shnësh rahat ke. Nëm. Qa ka të rejshë s'ka? Se në lojë. A i ki njerët gati. Se kesh të ushtru pak futbol. Halo nuk i kom njerës gati, veç edhe pak, desh natin vina ta, bën? O, kry, a i ki nuk, telefon me vete. O, s'kam telefon, se ma kam vete. O, a kam i dhe më thona? Po po, qështë ja. E kam numre në ati dhe më thona. Oke, si e mhi pak për ditë këheret. Pa i nuk i di sa këdeset e më vinë edhe atat ashti, a bën? U, kryja si jeri bënëm, bre. E, ju përshëndes, jaronat e mi. Hajt, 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 hajt. Visi shoha ka polic, polic pas ka vish 2, pas pas ka mekanik. Edhe kanë marrë 3 genga këtu ku kemi me bo një plan. Edhe besojmë që dojmë me vjedhë një bank të madhe. Kuku, ja s'pas ka vjedhje, 300 lajka, smemi po. Ja, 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 300 lajka. Si ti shenë 300 lajka të kopë krydla. Një mi ua që në 300 lajka. A shok të ka? Si uj të ka? Kush je ti vla? Ti je leda? Që është bëllet e njeri ashtu apën me dit lak? Galet. A du të letë më në fytë rru lak shtu, a du të për tukja? Halo, ju u gradova bir dola veçart. Bra. Uuu, që ati pas këmë e vlje telefona? Te blej ishte një. Që kjo shpi përvej ka lag qatni me full realitetin. Që kjo shpi përvej ka lag. Po dhe pak për bën lag. O, valla. Që kjo shpi përvej ka lag i. Një lag si Superman i e kumbo kakti. Një me qatni mi uve, diska unë juve. Qa t'i një me mjë vetë diçka? Ajni me Messi në me Ronaldo në? Se s'pë di? Lëk! Aj, lëk! A kom drejta, une përshem mu, ku ma bon njeri mu ati në gang. Une pithom, ami 200.000, edhe shko fol me Dardi. A ku ma bon ani, ku mjep 200.000, edhe... Unë e bidhon prejt e Dardi kur t'i e qytet, fol me ato. A ne ane, që une kur t'vjen, ajo une i thom aty une shkoni me ato që ju ka thon prejt në Dardi, folni me to. Folni me Blin. Folni me Blin. Ta ne kur t'vjen, ta aj, ti i thua pet fol me Dardi. Që t'a kja puget? Prejt vetë se më sylis të nashta. Une qatja me Ronaldon. A ma dhe Messi në du. Oh, belak Messi, o ma i thua. Edhe Messi në du, po, une jam me Ronaldon. Edhe du të me ditë një sen që Ronaldo është një 3 vjetë maj masë se Messi. Dhe du këmë të qatë jo dhe ju këtë sen. Kështu që unë ja hasë zemën. A ka është të me botë atuja? Ja. Ku është dhe një mi botë atuja zdina? Së kam do këtë. Me i kapsh, atë i ke gjë kërë. Po Dardi, njesër hapët së vi i ri në ura 3. Kush ju thamëre? A e një cikurët? Dje 5-4 fitoj Messi, ja ja, 4-4 e ndo dje. A e ndo 4-4 ashtysh? Laka të vëzitin. Je, laka, si më ka të me vëzit shpejt.
Po, nuk ka lidhje çati. Ronaldo i ka jap 2 golla, i ka jap 2. E ka jap 2 asa. 2 2. Ronaldo ka jap 2. Dy ka jap Ronaldo tje. Vishu dripljak, tashti. Tash vish. Tash me zjeni noti. Jo, jo, s'me zjeni noti. Une e duodhe Messi në Ronaldo, ama ma shumë me pëlqen Ronaldo, po kuptoni. Une dy ti du, ama ma përmenim temin. Une Ronaldo që hausë zemrën. Bravo, Lek. E, Lek. Lek, komplet që hausë zemrën Ronaldo's. Bravo, Lek, ta vesh. Une i shita gjash, dhe i glan ka zeno i huve. Ama mi u kalzu realitetin. Messi është i lindur futbolleri fort, e Ronaldo është bo futbolleri fort. E, që tuk i full drejt. Do më thonë, Messi pak ma shumë më munu, ma munë Ronaldon. E, që tuk s'ki full pak mirë. Ja, ja, da. Ronaldo është, Messi është talent, lak. So i shite di. Messi është, une, Messi ka rrit, ka rrit meritat mirë, dhjetë. Unë e qati ekstra, e kumë bo. Më në qati ekstra e ku mbo këtë të Ronaldës. Ska diskutime. Olle, da vjen me mështu. Ja, lak, ma prishe qefin. Ja, ja, dima, pa po kom qef. Edhe shikus të Ronaldës, edhe shikus të Messi të pëtën, këtu që duhem këtën me zveti, me kon të mirë, pëtën, më dashtë. Ma s'po kom qef me pas hejt as ku gjë e qati, pëtën, pra të arsye. Hello, qati, hello. Që në ajnë e mirë. Hello. Lede, këshu e shkrinin? Përshëndetje. Ja be te, ja te, lej dhe thash. Djema, nuk ka server tjetër për pas qëtina. Njëherë për momentin. Kështu që ju lutem, mësëm përmen një mo servera tjerë nëse kish pas mundësi. Nëse është mundësia, mësëm përmen mo servera tjerë, unë e isha knoqë dhe ma shumë gjatë live streamit. Apo dhe një qati. Nëse bën. Nëse bën qati. Ju lutna. Për mu nuk ekziston as një tjetër për momentin. Ledinjo. Severa tjeri jam kork. Ha? Kork. Hajde, a për diku jam? Kork. Hajde. Qysh me mikqyr penca të ne? Qfa penca me mjau qitë qëtyne mërë? Lek, shaj të bo mërë? Qe mërë? Rabadaba. Rrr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 r
për drep kështu. E live? Po live jam hi. A s'ka notification lakshi në live? Jo, morën fitness kështu ajo. Okej. Dhe shta vish mi vjesh u bo dripski, se bu du mu shku me bleni lambo lak, atë lambën që e du, halo se ku mble. Jo, be. Po jem ka pres mu bo drit, se bu du me po për drit. Sa i sigur ti për atë lambën? Oj, lak, shumë lak. Ole, daj duan! Djem, ma qëtë bre, ma zbani si zi, që zi, ljop këtu. Si ma. I ljop atë tola. Jo, seriozisht, për një me pa, seriozisht. Vesh lejdi në dvejnë shtu, në të mështu, ja? Tu ardhë me jëmë gjithë. Bëllet, që da vejtë. Koku, që s'dimi vesh i parë pantolla e më një, Allah, ku për vesh. Ja, bërë lamë. Pilon shtu. Që da thëmë nëllën. Shëganu? Shu i lak, më se bëtë malë, bëllak. E du, lak, që atë Lamborghini, s'kom që ka me bon, lak, e du. Po, ka bëmë i këtë qitë, atë më fatë. Di, lak, e di. Edhe mu pamunu me gjithë kisha mujt lak. Lak, shak, kjo të cërë është atë këtu? Êshtë Ronaldo lak. Lak të dua. Ja ho zemë Ronaldo's. Edhe one. I bërë lak është atë bërë e fort. Aja është King. King lak është atë. Po lak, pëse mërja kini i notin ka shumë Ronaldo's? Jo më lojo që kom i notin, po së është maj fort se Messi. Unë thash që është maj fort se Messi, unë thash e du Ronaldo'n. Po i që i zëmja po ajmë një këta. Së fëtë që për k Pse më lakë, që ka zëzë, krejtë shtu terra? Krejtë terrë lakë? Black lakë, hu. Krejtë në lakë. Lakë, sahër që po hi, po jenë këto fri, djema. Mi blesh, që shpo t'irën? Po dhe fri i kiteshët. Fri i kiteshët, vëllo, nënës. E, po ta i kërë sëmëre? Ledovic, ku dhe idhish, brate moje? Ej, ej, lakë, lakë a je budal, lakë a qa? Lakë më nervozonë. I do më u bolë në qëtë. Lek, bëmi mu që të duhet pa poshtë, lek. Ne e be pupa ku.
kafamdaydı. Sniper. Aa, bu da oldu yine valla. Bu Joey ne o meta njerëzit. Bu smyte rrë. Ne po lecë u farun. Qate alas mi keni bu 1000 likes man. Was ist das bruda? Ja, kjerën të ka marrë dhe. Po të polici. Ma thej brud. Po të kalëzë drejt ma thej. Ka herë zdasht ma mërë mu këtë leje. Elaj. Ka herë zdasht ma mërë mu këtë leje, o bac. Lu bëmët. Ne? Elak. Me shku... Me shku... Fane me bo një test të sësferon. Tja? Na arin. A munësha? Aha. A? Po e bën gjokit të një delat i kejt. O bac me shku lak. Kështë kom? Se nëse si gjitë, vetë një vetë një këtë shkumë ato. Jo në këtë po... Na i medikament, obdin. Ok, lak, se po shkemi në është bërë, që të që? Që më është, a? Po më lak? Me e e ki. Lak, vre, që pak ma serios me me katë lak e me. Lak, lak, sa po shkom bërë, lak? Lak, 4 të dhe. Kaaa, inflacioni, lak. Inflacioni dhe deflacioni. Edhe Bruno. Lak, me një server, me një server, glez, lak, kishin qitë dhe kondoma. Lak po vjen keq se po thonë se mund të pas kanë vënë. E lo, pa kanë qit lo. Nuk kemi punë ato lak. Po s'ka më qit lak ato, hajt. Ledovic, ti si brat? Hey, pe. Kuku. Vez vash do të fola. Ku është këtë gengo? Hey. Ti mos kam telefon? Ço ta blej një telefon, ço. Jo më nata. Shqyti. Po, që e kësha nërë shqiu që tu krejt, po hajtë se pëllonë në pak. U ka pak FPS drop, shqiu i ve. Aha, shqiu ka FPS drop. Ka gjasa që hila i stream ma vonë, brud. Nuk më dija me nejtë njësë 24 euro live a jo që aty më të menu. Dhe për shka? Ka më qenë një server. E me imë për mu. Po qëllit ta? Po, po që ashtu tanë. Në konë që qëllit në du me ditës. Lak! Mu e mki atë e dite që të bajsh live stream 24 orë 6 orë të 7 një maj lak e di lak ajo në hi edhe ma vonë po që atë 6 orë 7 pa ndër prerja po kupton po që ashtu një valak tash se di po mos jenë shumë 24 orë jo ve lak jo se dëmëtorë të kështë të kështë të kështë Unë të kisha thonë lak 12 orë, keq ma shumë. 24 orë e le për nëjtë ditë tjetërve. Po amo, të ku kam jemi në altë sonë të lojvin. Ku, ja fut i shi edhe ma shumë. Sa pari më i kom bong. Po. Oke, okay, dje ma, e nësë është. Prejt va. Koko, koko, koko. Na, na jena, na jena. Na jena. Na jena, na, na. Okej, pasko ka të matëmi. Esë mu, esë mu. Qfar kjeri me ble, ne se kjeri në kom bëndur. Shave ki, shave ki babush. Hajde, hajde, fërkullo, zëtë. Qysh me ek më që të shpuz pëj dore mëre? Jo, unë ko me blinë një Lambo, qati, Lambo du me blinë. Shpak, bre. U gjakin ta. Ik se gjakin ta, ik. Shpak tja në alizonin shti nëse në trenoj. Ik se gjakin, ik. Meri qëto? A tja rrasi plion pa shkejt. Edhe largo, se të vrojmë tjera. Gjak, i gëllat gjakin. Më mëse të rrasi. Hajde durnal, hajde durnal, durnal, durnal. Jo be ik ik, le, ik. Hec. Hec, hezbrë Allah, hec. Pse një të luftu më nekona? Hec Allah, sos këmë rrë. Hajde, hopo, hopo. Jo, dardi ki të dhe pak, pak, skadër pak. Kartë e shpia njeri li... O bo dalë, me një pëllit, së ke pëmë gjuna, a ti që të përtojsh da. Qysh ta? Me një pëllit së pëmë gjun? Nga, më vishon njerë, finë qëtu, di jam këm. A bo? Ko, hajtë hinë? Hajtë hinë, hinë me nështu, hajtë. O, bre, ku, në trenoj kjo geng.
Se din budala që e në geng temin muj me bo që ka dojmë në. Me brajtëm, me brajtëm. Po, blejnë dhe ashtaj, brejnë, blejnë. Ku është marfin, ku dulë? Dulë ke. Ku është qamë, oke? I mësu këto... Led, e ke që drepso së këmë ra. Lej, lej, që është si peshë këmë nogën. Si peshë. Si fok. Ulla, këtë këshua ledin tripin. Më shka me vesh, kam e këshu latë si mi thonë, bab gjysh. Si foko e vesh, lak. Si babush. A dybni. Jesh nuk im ka di që fakturin më përkej. Helme ke kjerë, kur që kanë zërë? Të sunim shenim. Dojde, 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 dojde. Asna, që të në latë më të mirë, na? Ja. Pse është? Të dardi. A, bol, me sultan së... Shumë i më, hajlo, hajlo. Shumë i më. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ku e lak? Ku ten? Qëta përmë? Rumë në bëtrem lajet. Pse më mërujt bëtrem lajet? Më kanë kemë puna. Hajde bëjmë naj pare, rran. Hajde bëjmë naj pare. Banë një mute Discord, hajde. Ose lakit banë një mute. O, jo, bëjo rrëllë pa pare. Arru se bleva. Ja, ja. Për blej. O, qaj le arti o shaj e mëtë më bro. A mu i me shqit kjerën këtu lak? A mu i me shqit kjerën që e blej? Ja. Jo, a? Pse a i ropish më laka? Ku je lak? Tu da shka kjerën i kjerë, po. Lak me mu mu e blejn e gjasht e treja shi. Mercedes nuk blej. A, pse? Jo, ma që Mercedes. Ja, a di qa pojke një onë i lak sot fitness? 30 kg një dorë, 30 kg një dorë, asy për kra, anë është këtë, për pjetë. Pra më në. Lak, e të kosi kërën. A i bëjke si duhet. I banë, marë Allah njeri, i banë. Jemi interesu me bletë lambën. Brënë, me pregutë që ta me 20 kg të tek, dhe mo me 30 kg. Fa 20 dhe më për asë 5 kërë i qënë kë. Po, në laka. Qarë bre me bletë, laka së mund është me shqit kjerën këtu nësë i bjen pishmën, a? Qysh? Sa pari ki kapital lak? 1.400.000. Kapital. Ja, ja, kur gjas në problejsh. Shëndetje. A mu i me blej une me 300.000. Qysh? A francesia? E blej lambën që kom dash në blej gjeth edhe ditën e mirë, hajde. A francesia? Një pojti? A ti ahas zemën që. Ej. A ka mekanik? A mune me thirë nëj mekanik mërë nëj kush? Me e laka e blejta? Po. Nga të këshyri? Shkuj ka zëja dardin? Kjo është lambo... Kjo është lambo... Lambo në që e këm dasht pas shumë ti një jetë teme o konë qëky. Nashtë e blej dhe një jetë rali bro. Ata atë e blitë qëto, atë e blitë qëto. Ej! Ej! Kjo është lamo që e këndasht mas shumë ti një teme. Me shto mas shumë ti... Mas shumë ti me shto këm lujt në 5 star. E mdo ki du të me shti kjerën... E bjevila ka? Po. A ti mërës në ka dhe kjerën? Laj, ka dhe se... Vesh të shti ti nga nash dhe të nëzirë, edhin. E ka rrakuqa ku? Pret, pret, pretëm. E ka rrakuqa ku pështin? Jo, jo, të një nga nash tjetër. Të li me të qati. Kjo kjerë që du mas shumë ti. Oh, allo bro. Ama këto më du të me bo range nështë. A të të lakse mekanik o lajna? Por me a? Ku vabaj? Ku pa lumi mekanik, as nuk nisën. Se? Mi këmëra dhe të ujë skem njerë. I hini të një mekanik jetë i thash, sa buhet? Ngam, ngam. I thash lak, sa buhet në gjyre në dhe thellë me andru, tha 5.000, tha 6.000, adin. A të disa me ka mora di? Ma bo i ke, hajt 20.000 për ti marveq. Po. Po, e ki po? E di. A, bo shak pa, pa e bo rrët fyro, me janë zemi zemi. I kanë bo shumë NPC-jat agresiv kë. Ku ku sa e fortë që këllam bo zët. Që i dardi? Ku? Pa zoni e... Për i dhe, e ka zoni në fortë, a? Njërë. A? Hajde, hajde. Që e më në të kare anë është një? Hajde mekaniko, po vjetë. Jo, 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 i s'ta prave njërë sa po më shkonë kështë. Nale, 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 nale. A pishtë e nga pës? Po, mëre, bëndhe e kia? Po. Hajde të përvojnë pak. Hajde.
O ku o zët. Ku të qesin farë se veje që të kërë ku me bli. Veç pak, rënë hajde. Veç që nërë që pak. U lakë, banet portokal të shkërë. Portokal të me bërë. Sa ma fërë gjë Elbert. Skas, hajde. Bë nuk gacim. Një, dë, tre. Vije unë si si bebe. Sa më në shkërë. Ok, lejde veje në anë Allah. Që bebe e ataj. Ku o kështu sa shpej shëgëm? Unë ali. Sa lak, sa i? Dard. Ja e shpaj. O dard. Po vetë ki majmoni a i nga gati me vjetë bankën. Pa dhe pak rështuj se nuk e kem... Nuk jenë edhe ata si kem pjesë për bankë të mollë. E po po. Run, please, go to the phone. Nive e djallin. Run, I get the one phone, go to the mobile shop, please. Ku ku bëj shpejt, o kokalak, 307 jak. Ku me të mraj me BMW? Pa da. Zna më, zna e. Zna e. E, lirisht, a ku të zhejmër me vjedh? Ku ku shfar, lambo, o zët. A dhe lak, sa po shkën të bërë? Ka parë që kjo? Me i re o burë. Se? Zhne pol shkën të piqka. Se? A dhe lak. What the fuck? Gjeti vrama bërë, valla. Po mikrofoni do shumë lejde. Shuj, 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 shpak. Ske fek, kjo. Hajde po, sjebi ga, zajt, nisu. Guma vlos. Qka guma? Mikrofon tegëm është. Me hile. Hajde. Ka, hajde. Hajde, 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 aja ka hina si ka hina se kom punë o ti bës, apo do marrë dhe një të pusht? O hajti tash për daj gumën e daj. Psa e ki gumën e që për ty me? Po për një basë. A në shkopik e zemër, që ku i kia to? Lek, një pyke. A ki tëre x anë valet? Tëre shka? Tëre dhe ja. Ja. Se kë... A ka, a mund është mitohen që ati mekaniku? Hej, a beson, sa pisho policinë online? Sa pisho t'heku, në mësë far glitchi. Nga dhe jam dhe pjanë. U pasha lojnë para një minuti online kënë. Sot për një një policia, ka mësë... Nikom, para një minuti ke policia online, ljak. A është e vërtej që qëti. Para një minuti, policia kënë online, tash u shduken. A në ashtë tajnë të bërë në esen, a konë lakë streama? Mo. Ja, bre. Lek, për njëri për lecë të njëke. Pfejnë, më lek shë adush. Ome... Amo, ja, lek ti ma ato kjerët im te, lek. Ja, ma ato kjerët im nësis. Doma nësë kjerët, ishë në shumë epin të. Që shë të epin, për lek. Ko... Më kino që shë kjo kjerët, zëtë. Vishë shtollë me vëzit. Vishë du me vëzit, kështë smani, na e të sfarta ju. Vërran? Hmm. A dhe me spak ma poshtë? Në në shumë. Që këtë du të me kopë 340 me full tune. A dhe ka zoni kërë ndryshë për kjerë o tjera. A dhe aja pas ka të shpejt me mdenë shumë. 280 për shkojka, a mo kë jemi me shpejta. Allah e djeshtan e bro. Pasha, Allah e djeshtan e bro që ti. Shumër kë? Aj, për që si në varë? Bas, tash edhe pak. Pasha, Allah e djeshtan e bro. Në Allah që bjë bëjdi. Në mas i djeshtë vetë hajtë. Qëm që kam i bërë.
Arben, faleminderit shumë Azi. Arben 04, tanë këshirë man. Thank you, dhe faleminderit. Ta na unë. Këtumë. Lek, vishpa. Ate lek të më gëllin këtë Azi. Qëtë, Azi. Orange në shtë e bëjle. Orange? Po, e unë. Jënë do fellë në lek me rëmulloka, së t'i apetin që farë për tëmë. Jënë fellë në të Ferrarit. Po, amë, qërë, bënë Orange të e dhe kena një partner luftë në. Ordan, këtu e! Gjus! Durzak! Bës, falim dhejtë shumë, bës. Qo, këtë brejtë. Kam qelë, ha? Aaaa, kërshia, të kërshia. E, a e këni qelë, ha? Ko, ko, sa i bukra. Gjangun. Edhe grafikat shumë të bukra. E pe qësë në kjerën shumë të furt, ha? Qati? Se s'kom pas lambo që një ku të gotë. Ja blej, ale, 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 ale. What's up, what's up? What's up? Ok, jodën? Gjep. Pas kini bo sene, që ka dhe në qeshtë? Po, po. Qeshtë? Ndjak, veç që në këshyria që ti BMW janë të mekaniki për teshme. Bas, as për qelë, ta? Ja, ja. Pse për provën me qelë? O, lak, të im snaj për shkuj, vish ma këtë rëndë qa. Gruj, lak? A mi a ka dzumër ato në vesh? Hej. Lak, shurma shpindën? Lek, si më snaj përshkën, se më pojë njët lojë. Cilje vlati, se s'di unë e cilje ti vla. Ku, ku, bo, kresh serveri. Jo, ishala, jo, krejta? O, Allah, që unë e ti e thoni, e ti të i të striktonë, të i të shlirë. Kejt, ti unë allë. Jo, me përthua. Qërë, të ti e mërën e të kjerë jem. E tash, më... Kresh serveri. Tash, në qëtë 50 minuta, ma. Kam shpejt mëjsh me shtikje nga vërë. Naaa! Ska me të nëmë e një ka? E pëse më rëlla sërë për hi live-ën e që ke pëndohë? A, për një me e kom? Pëse sërë për hi live-ën e që ke pëndohë, vëlla? Pëse? Me plane kam bëhë ta. Pëse si e shqiptarë? E! A jo qiti për serverit a jo? Qati sërë për hi live që ke pëndohë, pëse? I shala që a i kerë nuk më kam jetë jashtë. Në fakën, në fakën lak e kishë është. O bërë nëhim... A dim se s'kom, se zoti është të përgatit i s'ka matë mirë për mu. I në pliko për përrit. Jo, a me farë politi. Valoj, qati, një goni qa pjo thëmë di shka ti ma. Vish një gom një me vëmendje. Ti shakon une, jëm leo mërësët, ti shakon une, si kur jo qati im kishardh marre. Kishardh marre mas parti për vetë vetës, a dini pse? 1750 veta në live, asë 1000 lajka. Marrem kishardh për vetë vetës mas parti. Like-a-mer. Unë e pikthej flok si kur meda, ekstra për juve, ej, qërë. Edhe hasa sharda, teke, ma qiti muzikuziv të rija këtë. Tërë! Që tërë ju pofsha! Dite në martesës do pofshu i torë, ju nëllës të janë 24 orë, ju dek guja pa prek me dorë. Shalla jo, shalla jo. Se ko gja flishtim ka ju nemi. A, zot. O, bali. Qajuri e ti delin të progi. Hajde këtu majsem kamar mali. O, sheku më ka këtu. O, më kamar mali fart për ty. Lamborghini nuk e më këtu. Hajme dhe taj kukur. Një rëndë za një shimi. Ku është më Lamborghini? A vele bele të mërë t'je lagu një rëshirënëse, oh! Oh, brother! Uaj! E shirënë, zani shmi! Brother! Too late! Lak, apo mnje! E pas kini foto t'alienave? Mësje konë honë ti brud me qitë kustum! Po mdoa kështë njofte, mësje më taku në honë brud! Oh! Oh, fucking hell, man! Ati këto, bruda? Oh, boss, me na fall! Qysh me na fall, be, brud? Ani, më fall që po t'kthej shpirtin edhe njëherë, brud. Po i mirë, po shikë. O, vla, po këqysh nalet njemi disë rrugë, vla, t'e normal, bas? Këtë hinë server, vla, kështu hinë qëtër. Ah, se kom dit, bas. Hino. Se kom dit, bas. Që da bikin të gëngjullin? Hajta që t'i e vetë. Qo po mërë, ato ripikire ta?
O, për mas, jo me. Unë s'pe kuptoj, a keni ma mas kushte? Hajde, hajde, vjede, vjede. Papa, vjede, vjede. Hajde, zë... Për që i bjetë të me, që fëta? Jo, bës, jo. E, u, kërri. A, më gëndi shka? Hajde. A ta bjetë të me, që atë më kam prejnë bes, hajde. Kusht ka prejnë bes? Njoni. I bjetë të me, që va? Po. Edo, një milion t'ja bjetë. Po? Unë ju më shku më një orë me, ade. O, shuj dhe një spak shuj! E va i për të që nuk ka shti ngeng. Ka shti ngeng? Po, jo nuk ka shti ngeng, pa. Ka bënë dhe ta shëllëtor. E, ve, ja ku me paret. Haj. Ja ku me paret. Eve. Eve, s'pa ka e parmen. Hua, e, e gjenëzi. Hajde marme një eve. Bës, atë ka thonë të shtim geng. Qa, qa, ja, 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 ja. Vetë mi ka morë paret edhe më ka bo skam. Sto më shame hiking. Ja çe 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 ja çe çe. Tani të ka bos skem apo? Çu ky djali është i betrameç, ti je. Çe pja u bisha ti la kallë. Kap në dhjer. Hajde gjens, hajde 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 sa shtas me to. Hajde la kets. Hajde la. Hajde la boni skaduni. Hajde ko ej. Çu po pat kështu kështu ej. Po mos bëj ti këtë dalina, ne na ne bojm. Ja. Hajde mos. Po jam kat nisë bë ballklu. Çfarë po thotë ti, ku tash këtë fytyrë? Flok kam të qetë, moj me të po thëmë. Kuaj të dardi më angu. Ku ta shë që të dy ftyra kam ju shdu, mone. Moj me të po thëmë, ku ta shë që të ftyrë, jesh këmi pos punë. Bës, bës, një gom bës një shka se këta po folin pa lidi, një gom. Ja, jesh për ngaj. Një gom, e, vis një sekund. Mi rëf shtopat bës, ish më stanin, hajt. Jesh, aj, për e burë, që akomër kë njerë. Shko dar te kazeno e morëm një kartë fort edhe të krakira të him bongës. Po thu fila, ja pa kemi një aksion të rëzik shumë brud. Qfare? Mos të ngutem se ti e din që na bongat ku ti thejmë vesh me aksionin, ndryshë nuk e hajmë. Po vesh me aksionin, e lojmë me helikoptera në ikon. Ja, s'ka helikoptera brud, një goj aronin ti. Unë kry. Hajde bës. A mo që dhenë me ti jebë të krakira, ka zëm, i kom një dy qik që i akum vjetë njonit. E ti kësha e pëty se ty të vyjtë ti ki gengin e malë. Brud, i kom edhe një 3-4, o ka na njek mduke t'i kush, një 3-4 e kom njështë përsa një. A më sonë të që kem pas plan, kush ka gjumë, re? Dikush e ka na njek, ka na gjumë, po kush nuk e di. A ki orme? E kom njështë, po kush e ka na gjumë, re? Ja, se ka gjumë kërkët në nëgët. O ty i bene niva dikon. Gjomina e thejpër? U mëre, që në thej gjomina? Po shumë raj budal që gjurë. Ola ba rejt pëllu dhën. Hej, your vehicle. E ku shë shku? Në ta unë jeshku, o grafi. Po gjurë. Ku shë shku? Ma be, ka pu. Që po menuj që jena nap. Ol, po du me dhe kërë të tembur po tut. Hajde, fëtë, hajde dhe një gjemë. Ku shë ti, e? Hajde, të kemë arë gabim. O, ikik, se ekspedon, ikik. Këtë mërë? Ikë se na kesh mërë në qof. Hajde se ja ka shu ullja. Jo, king. Hajde të shkujmë të muajmë kjerën se kom li një kjerë baba e kom li. Ju më zhujmë në lëmë. Tra thunë ma herë e dardë. Që shtra thunë ma herë, së kuptej. Mi morën tremet e kja. Tremet dhe? Tremet e kja mi morën. Atër mu me jep 1 milion euro. Ku ke marrë? Ta më nërë punë e porëv. Tu më ka dojnë 7 veta me A dhe këta? Me për mosit. Pi barë të gjithë. Ta më nërë kom shti. Shumë të dëpë. A ki rëqet? A ki nevoj për ndim, a ki nevoj për ndim, për ndim, a ki nevoj. Sa ka bo ti? A të mësë ku bo i që ki vratë? Ti a ki nevoj për ndim. Tërë dhëte. A ki nevoj për ndim. Në lutin nge pek. Lak hadis të mekaniki qilë të ko. A flow mërë pak? Pse s'ka arë njëftimi Se s'ma kil shu zilen. Hajde, brud! Ku me të mëre? S'ka dina s'ku jem. Kushjeti. Hajde mëre, ej, që kjo mun? Që kjo me lambo, hajde? Hëtë? Lambo, bro, ne nuk e nga mëve të qelet kjekës, po qelet. Qelet po, o ka thot kjo tipi është kriminel. Hajde sash. Allah rafën të rrën, hajde shkojnë të lambën, të... Ullu e babën, e pas ke vore anët ke në valohë. A në mbrukë, e? Në mbrukë, pak se të sa më mbrukë, kishë kom se si, a në që në pojnë. O bënë, qëmë taj, shumë... Që kjo lambë po kalëzën shumë. Që kjo lambë është baba, bro. Qa, që që pojnë shpejt.
është edhe shpejt, po në përkthej sa është pak i... Pak i lëngt. I lëngt është. Amo, shta shpushkoj me bo full tjumë. Puk, u shpejt ka shkushe. Ola, e kem... Na shta doj me vjedh dhe bonken me... Plant autobusit nëse e kini në herë. Plant autobusit? Në kini në herë, planin autobusit. Jakur, hera parking. Doj me provu një plant autobusit sonë. Një për blendin. Vrime. Ash, kurari, aj. Qyqy për masë, për masë. E njekme, e njekme. O, bu dollë kjo. Qyqy, si tashti delepe, qyr. Si tashti del, qyr. Pëp, kjarë, e me pëjtje. Lepit. O, bu dollë. O, bu dollë e njerë, kush është taj? Kush është mraj ljup. A do me bëjt t'un, a do me bëjt t'un, a po? Po, hajde, hajde t'i bëjmë t'un, kush kemë rajt dhe ty që s'kesht t'u dojë se ta kësha zhvesh, krejt. Meren e kini bëha? Kaaa, qaj spitalit. Qaj, mera vëzit e të dartë. Po, po, që vish tesat e mvjen rajnit ash. Dë mekanika ka kanë. Dë, dë. Super, lem ta marrë që tanë. Ku jemë rëbat? Ku jemë rëbat? Vi, ketë. A ba me qëllu? O, rënë, a je këtu lakë, rënë! Rënë! A ti andrejshëm që ti lëmë bësë i shmejtve? Në është da sëri shkumë. Sëri shkumë, bërë? Gu e ka me da shki janë. Bëna, ku jeni? Që e të i qënë spital të invalida? Pse e mytë në ikona? I mytë ato ditë se më zhujshën. Aaaa, që i ke? O sot, o sot! UAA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 A
O mora bon, o këtë familjen. Lo, ka për zemërë që 200 mjera më shkuhun. Qo ka bëhë të ljak? A unë në zera firë njësar. Ej, pa shani Allavish ku po hiu një lajpën të ollisht të sene. Po atibe. Pa shat lumin Allavish ku po hiu një lajpën. O ju, o ju që përbën ishtë sene. Se bu ka pësh, bu ka pësh u shtiki, paka po të bërdi që tash, me ok shtopat. A tu ka buklu, a? Se bu ka pësh, bu ka buklu. Për plivësha, shkullonat dhe nuk shkullonat. Ju që përbën ishtë të sene, kom një shabë jo dhem. E bre burë, në mëten burë, zëme në lona hatë, pësh këtë somës. Se bu ka pësh u shtiku, pak. E, më të shaj. Kuuuus, dojme në lënë ratë, burve lujt një lujt, mutit zdojnë. Shkoj në i admitën e sengenës, në bërë në i kompenzim të nana. Qështu lujt, qështu edhe në fajstar për ishin, idin ti këdhe në fajstar qështu kam bo, pa shë Allah në qati. 300.000 e shku në darë, dhe mu shku 100.000. Pa shë zot edhe në fajstar edhe e për ishin qësi i farë, pish kmajturave. Po së po hesni me kërë njëmi. Nuk është puna të serveri 15 centve. Serveri është baba, s'ka me këtë serveri në Shqiptari për momentin. Po njerës qënë të e flisht. E po që ta njerë qënë ata me në Evropë i për mosit? Doni. Po jo bre burë, po vjen njerës kënë e prishin. No vla, nuk kom që kam ju bone. Njerës po dojnë me më këshyrë mu vla, po dojnë me lujtë të qa kom ju bone, hajt. Qa kom ju bone, hajt. Qfar bu dalve burë, ej. Kruj si gjallë këna. Shikun ka këthy, ej. Kej gjallin, a kej gjallin. Kom ju bo vla une, nuk muj mu tranu une, nuk muj. Dojnë me ma, ej, njëher një teme, njëher një teme o ka shkon puna që shduhet, edhe qatë her qati, njerës munohen me t'aprish. Po bati hova, që e ka shkuaj net, bati hova. Këta posht dhe që ka munohen që shdo silen ka pak. Vish pak uras. Najnë. To sanë janë vish pëj zotë. Oj, i dek mërë une. Unë i gjallë. Po blen. Vish pak se qëta shpëm duket. E për ta? Këta ba herët e kam bra. E për du në më shku? Njërë, be familin, be familin. O ti zotin? Kana qiti, ape. Po është zotin, a. Eri me e pruta? Ja, ja. Bërë e kërë i sa... Ti me ima. Kusha kema? Lejdi, be. E të mërë ma shpejt? Bërë në më qua? Kuj që ku ka këpi mu, e. Oh, Dios!
Mos i nxjerr në kjerrë. Nxjerr në kjerrë inshurancë. Që është bëhaçi mos më nxjerr kjerrë të inshurancës, të lutem. Më mirë dhe mirë, i çet kit kjerrë të inshurancës si çet ajo te Diamond Casino aty. Edhe apo na kthen. Shumë bravo. Ku e ke llambën? Çon vënë. Me shumë më nxjerr llambën pe inshurancë shpejt, edhe më një herë me shtim në garazh, apo din. Po jo, mos më nxjerr se do të paguaj inshurancën. Po zotën, e ku të shtim në garazh, apo nevojë vagu më. Jo. Ej. Normal si jo. Ama po thamë se nëzërë sa pishe këto i qesin në kjerët e garajë e kazinë, sa na veshkon e mërë. Ski nevoj me nëzërë. Po a? Po dhe. A o ka i qeta? Po a thamë se nëzërë në kjerët e inshuronëci. O Gents, a jenë Discord Gents? Po po në Discord jenë. Po dhe se po folim në lojna. Eso, eso, mërë. Eso, me kam një shkuj. Ajde, tana të spitali e kem një surprizë për ty. Feq që je bës, falim dhejt. E hongë shdo kost, ti me së bën nervos. A mu mi që e surpriza mund të është unë jam bës. Ko është mërë kjo insurance, bop? A që tu? Doj me prit, ja, doj me prit. Se o ka ne qëta i kjerët, prit vish pak. Bruno, apo shumë e qëta në është? Mësë ne qëtë kjerët të kazinë, mëre? Qka? Si venda e mërimi. Preta ves. Po dhe? Preta e mërimi, mështë. Shumë keq me qati që puna e boj njës, shtu. Edhe sarë, po hi unë e live që ke pëndu dhej. Interesant, mëre djem. Po e di, pe jore së sati nga pas intervjistat, po e di, skater, skati dhe. Po shpapit o led, o pu pak. Lo, 30.000 euro mara ku i kam. Apo shkojmë dardë. Po presim, shkojmë të kazinë, së që të ne qesim. Hajde. Cash i bada 30.000, lo. Stojnë me mlojnë njerës mu knaqe. Stojnë me mlojnë mu knaqe qatja. A dhe së të kam bo me të kajsë në ashtë alek. Jo, ata që e bëjnë dosë, në një bëjnë kajsë, që shumë. Kjo dosë është. Ata për qefe e bojnë? A dos është a? O, ljo, dos është. A, do më thonë, bojët dos vesh... Për qef? Vesh kur t'jo muna? Pse s'pënallit... Pse s'pënallit paradite? Kishe për sprint t'a di shka e kanonit. Pse s'pënallit t'ak shukës e vesh paradite, hajt. Hajt, a kësit t'ale, ka jenë? Po pënallit t'i shku për jenë kingu. Ati është të te puna. Që do? Më i patrë ku gjim. Kjerë ma t'lën. Jak, për kështë përdojt njërë? 100.000 euro kështë i bota. Vë dhe lef me i sen? Jo, lako presim. A përblen që këtë i keja? A përblen e i keja? So, apë ma shëtë, so. A nëzër ramës, nëzër më njëherë brut? Aha. Ti e kikë të? Apë ma shëtë, në. Okej. Qërja kamionin, e. Hajde ma se shikus t'vina pet. Se s'kan qka me këshyri tjetër. Ljak, apo jen? Ljak, po presim t'i se t'njën lambot ashti. Ljak, një e kej po t'a jep një njët e spitali po t'o të surpriz. Për me? Nëse është, okej. Hyp me neve që më të patre. Hyp, brëna. Qërë lak se po vim? Më në kërë i lejnë. Dardin! Haj! Hajde bas e me që tu qa, kimi mi dhot 50 centi. E bagash, e bagash. E bagash, më shpërmut. O dard! Kush? Valla i flamë është di që ka bot. Urna rrush, urna! Dard! Urna! Lady, lady dhe është, lady që la veshe. Bas, urna, bas! A ki problem me vesh? A një lady që la veshe. E ki do pare bërsh, bas. Pare bërsh. Ishtë kot! A për një stash? Sot t'i ka bërë që, Ruda? Kërë ki bërë që? Që kom bërë që kujna unë e pas? Kërë ki bërë që? Po thot këm ki bërë që? Po po të të njëm! Që kërë pas ka kjerën e mirë? Që kërë pas ka ditë me vlje? Kërë e vëllak? Jem të kazinu. Durna në kejtë. Cëllë jo padronësën? Hajde bës, shuni bërë, ispak të një. Afrokëtën. Bravo, e. Për harzni. Pse mërë burë ka dali, pse, hajde këtu, hajde, pse. Vetë që i du bëtë rëmlej qas shumë. O, ta hongë kësha zemën, hajde këtu të afer me, hajde. Ja, zdu, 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 zdu
Ne mos ndel për para se më pëlqej me kallash. Po do të vinë. Joshua. Bas faleminderit edhe herë, e kam një gold bar. Son vin mos. Po, shama ne vëdhën një bomë ta. Çfarë ka zemër? Faleminderit. Pa probleme. Faleminderit, faleminderit. Respekt për Betramveçat. Faleminderit, bas. Respekt për Betramveçat. Ti kum që na po? Durnal. A veç një apë? Oh, po, paske, sa dush, mje. Durnal, durnal. Qasiz du t'gjon me moj. Lak, durnal, edhe e kejen ma japë. Shri, shri ishpa. Shri dhej sa, shpë dija gudzemi shku me nëzirë lambën bre? A gudzemi? A mu i me nëzirë lambën? Nja bre, ja. Qy shri më driqin? Na vejnë da emrim. Na vejnë da emrim, ja? Okej, po prejesim edhe pak pro. Ku e gara është dabe? Qe që t'u mas? Në gazeno. Shkele qëta, shkele, shkele qëta e bëjta. Ru në burra, ru në burra! Can I go just one minute? Thanks. Hello? A bëda kompenzim, dhe, shoki. A bëda qëta? Qa bëden? Kompenzim. A ma jep mu qa dika? Kuj ki mor të bëjtë. Kuj ki mor të bëjtë. Qitash, qitash. Kus jep bërgjë me këtu, bërgjë pare, kus jep? Plus, adës, kishkun 300.000. Në tani t'in zjerë i vesh, me bo... O, nërë! Vina. Kaka, o, kal në mutin! Kal në mutin, su kal në njësu! Kal në se nëm kal në një përbora! Lava brune! Lavdi, lavdi, lavdi! Lava brune, lavdi! Mo, ej! O, mytë vledi! Djem! O, king! O, më në mërëse mytë i shemë, kjarë! Kë je o kingi! Kal në që i mirë, a? I mirë, vëllovec! Pos, apo në nxalë dhe shto se ki harru shto! Zatajtë që të edhe në te, vëllovec! Kena mu za thejt edhe mirë, Billy. Vallaj, keq ka me... U, batik! Ka me trollo ty shumë keq, moj men që po të tëmë. Qere, ma mirë ke me krim që atë pun që atë. Ja, ja, të e pun së kjo... Gjence të ka pris në i kusha? Vallaj, ma mirë u kom me krim që atë. Po, që kjo batik i pak. Për shka? U, batik, bua në mori vaj mo? Më ka prej besë, mi ka vjetë dhe ka loqë. A ta qethim? Qo ka i gjithë? Qërë, po sot bjen kesh tim bjen edhe... Kjo pun, edhe me gjak nështë ako mullo, muaj men. Bruda falim dit për AK zemër. Muaj në në kitë pun. Ani, po t'ka dhe që edhe me gjak ako mullo, ta është qëja qëtë rejthin te, unë e të di. E qësh du zhëlloja që isëm rejthin. Qësh po dëmja që të rejthin te. Bës shfa rejtha për dënja, për dëni kësi të fejesi sa shfarës, së s'po kuptoj. Po e kemi varë pune që është të shka me te. Kër ki pun me këta, du të pas pun edhe me mu. Kështu që ti e se mujna me qethë për sa ora. Kujdes bas se muj me qethë nga komplet. Kena mu po në qytet, arrte. A doj mu po? Kryet që ke varë punën që të edhe kena më zathet. Kismet me emër të zotit. Po pishmonit kemi ra që a ke bu, po t'kallëzaj. Allohi, me pishmon si bi kur. Allohi, që a i bëj si bi pishmon. Dashta kur si kero po që si heri. Allohi, si heri për doket pas kemi ra. Ma vonë shihem. Edhe flëk tja paska njës me trape i stresit për mdukës. Kujna, i jo... Dhe se Ronin, mja ushu edhe pas mo. Ani, për kalëzaj. Mu të qëtë, ane peq ti momenti si doma për ty. Ku të shë, mësuj qabu e tani. Dhe këtë, mësë mësë kopë shiu, dhe këtë. Cili ke të tjetëri që ta... Ja, vela, kësë kopë, a i ka me vlea... Bos... Edhe me mu. Edhe me mu, bos, qërë këtë? A... Stili jeti, apo me dit. Padre, mune. Padre? Padre i betre mëjqa, po. Mi në Bacik i Ermanës. Përshëndetje Bacik, kujdes me kënje ka full. Kujdes Bacik. Kujdes bëse... Muj me qetna. Sa ura, ka i këtolin plek mu valoj. Ta deka pa. Valoj, të stifshim njerë ndosht, nuk të ka ndalë mo flok. Qatë me dhe pusht. Qatë me dhe pusht. Ani bus, ani. Qatë që kem shtin dorë. Si ka rao mirë, për t'ka zbëjt. Jo, po, valla. Gjyshjo. Një lën qelë. Ani, bus, ani. Ani, se kena më zatejt, vësa kryet që kja, dhe... Kismet me emër të zotit. Qa bën t'i, bus? Me qka mirësh? Kone, o, karate. Ka dalë, se po mjen vete, o, bus, ka dalë. Ti, me qka mirësh? Na shjesim shkrep, za. Qar profesion i ki? Se, kur gjo e s'kjem, du? Na vëq, rru, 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 qa ka bët? A e një bërë të bubësi. Po t'i bërë të kalosh atë. Na vynë, ej, na vynë qaj, ej, na vynë, dhe që na vynë, ej. Qysh me e këshatrën, ej, qysh me e këshatrën për dore. Së më pëjnë se dhe kanë kello, lak. Që i lak që që këmë të me rrujtë të njërë shumë. Këllë me lak.
Ja, muj me vla me nxerë që t'kem. Hajde bos. Hajde pak të ti. Qa, këtë ashtë më bron. Hajde bërra jatë më dura. Hajde bos. Mamo, ja, sta pranoj, ja, se kom. O, jo e që t'u a bos. Ma bre, bur bre. Kejt bedashurojnë dardin. Une e pranoj. Dardzoj, Jordi. Hajde këtu t'a jabjo, bos, se e kom edhe njo. Hajde, seriosisht. Faliminires shumë, bos, po kom qejt me ta fol, hajde. Hajde, bema muqa ta, bema muqa ta shkat ta. Jo, ik, jo, mës jab kërkujnë, bos. Po, bema mu, bema mu. Jo, bos. Hajde, mu, hajde shtu, hajde. Mjela edhe. Ja, bo, me mure bre qatë kertë që Po, mire. Sa ta mori i shkona për një shumë? E, veo. Lak të gjengu i ki kjerën. Berit i dhova? Hajt, lak se nuk është nashta për ma shumë. Lak shkohan ku manon, se u pranohet. Ani, lak, ani. Lak, bet një eagle, strenjeren e pas kanë murë këta. Devil Walkin. Lak, qëta që kanë luaj më doket, apo? Ej, me qëfar pluma dhe i duhet kësoj në mëre? Aja kanë hekat stiklina, shak e aji. Se? Po e di. Kanë abo konfirme, Devil Walk. A mu i me mërë mëre, a mu i me mërë mëre qatë kjerë që e kom një shëronës? Me jetë ashtu? Pret dhe shpak. Së po di, bo që ka bo që i sa që e metë. Që bëthirë, që bëthirë. Rëse mirja. Nëse ti jema, nuk këtu u bo keq, të dhe shtu mirë, grafika të në buka shumë. I kjerëm këtu, a? A? I kjerëm, a po? Hajde me mu dardim shumë. Kjerët, bës, i kem një shëronë, se dyrë jenë të shku, thash adin. Po, që ja u qëtë garo. Edhe 15 euro të i du, lak. Ja, o kry, bës. Po, marë të kesh i patam hu, po. Po, ju e në mara e në ullan stafa dha, që bëdala. Kushe cili e banë ti? Hajde bas. A kje ti berberi? Berberi? Po. Hajde urna bas. Po shka dole ti këtu? A je dal me qetë në shia, qysh? Hajde apo vi, apo në qanë qetë. Ku bëdë me qetë? Në van jut. El padre, el padre. A me qetë më këtë amas me qetë, s'pëdi. El padre dhe kingi. S'pëdi a me qetë, amas me qetë mëre. Pja vlek a me qetë, po. Sa me sjetë, si kjefe paska, si paska që me sjetë, do. Zazak është, i këshere. O, bacik! Kusë o bacik? Qaniva ja këshë njës të qitë fasad. Ja vesh bira që pëmi bojnë pëmi shenli. Të paska më pali pantole, që ato për të. Ma umbrellën, lak. Ja, pe i gletit më kanë bopi. E kanë hek GXX-i na? Nëse... Ja, mërë. Po, zeta po qëtë bacik i fasad. Po, është zotën e kanë hek GXX-in. O, Genza, këtu ku ka ki 5 premia. Që dëni ju me bo, na e bojmë. O, El Padre. Hajde. O, mirë t'kish ro me ordë, me mu e mi hik ty në Kinga. Alloj, bës, tybe, po t'ka zhej drejt që tu, halo nuk o dollë një. Halo një i vetëm. Që ka mujt me në afru, po si djetë, pak shyrim. Aaaa? Ja, bre, lak, jo. Nësh po thëm sene, në asë nuk jo të kërcnu, asë në sens po thëm, adin, tash. Jo, ti vishim kërcnu dhe mu porzit, po nejës, e? Po... Të bolaf keme. Mirë t'kish ordë me bashkëpënu me mu se me këta Kinga. Po të këshujim tash që në athot jeta këto dit. Ane. Mon, qësh jem na me zvetja, jem mirë a kesh, adin, të di që kur zate e këtë qytet, adin. Për momentin jem mirë, tash. A jeni djema për me bo një luft këndër tyne, posh një zët. E, bojmë i luft, Dart. Po, valoj. Ollak, vesht i ka lasha ma vetë pushkoj. O, bos, pse bre, o, ta hong kësha zemre, nej, falim dhej. A ban edhe mund, da? O, ika. Dart, i kam bak mum në ty. Hajde, bos. Dart, dur, Dart. Dur, Dart. O, hajde. Dart. Hajde bës. Për geng, që është kësha mujt me apo pon me i di që është dhe jo? Valoj mërë bës për geng, po t'ka zhe full derin fytë e kemë. Fulla. Se special mërë burë një geng tonin? Ja, në po t'a qep me i tete adin. Falim dhejt shumë bës. Se geng i mirë bës. Falim dhejt, respekti bës. Respekt. Për momentin e kemë full t'ybe. Okej, falim dhejt. Respekt. Hej, qati.
A, që tu një kazino kësi që mu imi... Ja, së të ko ka këtë, a? Ko mu imi mishtimo që të parë unë si shpejt? Qërë të ati? Kulla, kajte? Fol, bruta, fol! Aha, okej. Taksist, të kërë, taksist. Nuk ka. A, bëna jetë buë është atë? Bon, bre, bon. Lukon, unë e këmë provu. Ej, bërë, të bodale, ale, dhe. Qatë në qofë se qëllit njëse serveri, jam dikun 2-3 matura, 4 meta, 5 meta, zohet e din sa jem live. Lak, a jena të budit? Po bëjka aty, bërë, pas kanë qëllit, ja? Okej, pas kanë qëllit. Sa pare i ki? 500.000 i kom e veti, lak. A bëmi mu t'i shtim bank. Po, a? E unë e qa po lypi? A ti transferaj t'ana. Ndash, a përdej, mës ndash. A kesh bank u matë? A kesh? Jo, lad, atë vraj. Discord, oke, që jelim një Discord për community. Ka vjen, ha. Ushko. A tu t'na me nëzirë, se e kësha nëzirë, lambo në visë po kom qef me ndrejshme. Mua! Qati, a e një pëson të të pajtimit për me bu vjedhje me autobus. Se besoj që shumit sa këtu së kini pa vjedhjen. Këtë servere kanë qilë do. Nuk i një shumë, amo... Nuk i di se amonin me në një për juve, po dikush për juve që se më ka këshu vjedhjen me autobus. Oshë një vjedhje shumë e bukur. Unë e di, aty të banka madha, po? Po, të banka madha, dikom, që aty? Kanë sa? A përbujmë dash të me autobusa? Po, po, brud, po i që më ka presë që të o dhe disa din policia, se shtash s'ka policia, përden. Edhe e kemë bo plan me ata majmunat, as dhja e din. Edhe që të shi me mujt me hek, i shkon baba. Mës me dalë shiu kur më eq, me konë veç sanë kështu. Ta shau kalzoj që shka me shkua dhe vjedhja me autobus qati. Nuk i ki bo veç tjo dardë. Valoj që atë djedhje me autobus e ka bo veç që ky baba. I rollplayt. Në është da e ka bo në e kush mas meje të shqiptarët po flasë. Unë po flasë për shqiptarët tjo. Nuk po flasë për tjo është. Veç për shqiptarë. Edhe ideja o kone jam jam e zgabusha. Djedhje me autobus nuk besej që e kini pa jo. I parë jam konon që e kun bo. Po problemi o konë se për para s'kim post nashta shumë shikus që me pa krejt. Apo dhe një qati, kjo akon problemi. Qa jo problemi? Problemi është që s'kum pas shumë shikus që puna me pa krejt. Se une kur i kum bo vjedhjet, mas parti, në frantik, mas anena i kam bo njerës e mas meje, mas anena. Po ne se s'ka lidhje, nuk kam nevoj mju kalzu këtu sene qati. Ate ma përshkaj për marë, përshkaj për marë kjerën. Gjens, ku jeti lak? Ja, ku jetet vit marrë? Ty be unë një më ka shkepi marrë një shëronë se... Ku jetë se me audijëm? Qa të më venjë? Por etem të parkingi e jërba. Hajde, hajde bës. Mund t'i këto gjdo ras lufte, ose gjdo ras nevoje. Po, do në luft vëlla qa im do këtartë. Falim dhejt bës. Ja, ja, ta këshim një lufte, mos ku du mungut, bro. Ta shim një djema. Ta marrë se t'lam, bo ta një këshuj. Djema, një gom një qoti, një gom. Kur ishini do senet një streamer, vishë që spikoj diçka, nuk do me thonë që a i ka buj pari qati. A e ka kuptëni? Qa për shambull djedhin me motorra, të parë të kemi bo na, masa një na... Për mas të e jem darë, për mas të e jem. Okej, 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 vishë të shkojmë të marrë dhe që atë kjerë një shuronës. Po ne, se qati nuk është në rëndësish me kjo që ka ndodhë, e rëndësish më është që po ndodhë tash. Qa djedhin me autobus tash ja spikoj që shë bojmë na. E kjo konë ideja jeme o konë. Më i ditë sa polis nga duhen. Për që të vjedhja? Po të se banka e madhe. A, po nëse se zbon banka e madhe e vjedhje me dhe të voglin mëre? Ska lidhje? E se që ta vjedhje me dhe voglin e vjedhje me vjetë, vest që me në ardhë majmunët. Kam pas trajnime policia, pra ta. Kushat që kipe bëtë rëmajtë ose gengi amigës a e një qytet për biznes? Për qa biznisi, s'kem qa me shqit në një lep. Digë, lagran. A që kjo patë si i kim duka, e kop me qëtë? E tëtë për që besoj e kam po atë gjedhje. Nashta? Nashta, nashta.
Po çfar Lambo zot më knoshja. Ja s'ka Lambo më të fortë që kësh. Definitivisht. Baba Lambo që A i kënë tjerë kërë, na? Pse? Po fanë, bërë. A? Po fanë, po fanë. Aha, jo, po në zera. Po në diska së këmë bërë, shtu. Dje ma ajtë se keni me pa plane shumë të mira kësmet, shumë shpejt. Keni mu knosh, plane që se keni pa kërku një që. Po një më aeroplan një më ka du me bo, po ajo është shumë i zëshëm, shumë është i zëshëm. Shumë është... What? Eshtë... E bu në të pozit? Po i pasku mëre? Mirë. Me aeroplan si Klevio, ja, është shumë i fort aeroplan. Ja, u kësha kalzu që tash, po... Po thuni tani... Nuk je koni pari. Djemone nuk ju më ka du me po hejt, as ku gjesh. Thjesht po du me ju kalzu që as keni mujt me po ma herët. Ja. Ha. Nima që në kalibit kush luft? Po, lak, po, në kalibit luft. Kush? Po ta shte këshim dhe. Kush ka lyp? Një geng shtu. E këshim bo lak... Po hajtë se e bojmë nesë të luftin lak, s'pëdu me boson të lak, se nuk kem edhe shumë kule. E lak, po ma të forta bre. E i këshyron be. Që e vlo milionerit, vjen me kalash të të qashtris. Ja, ika, ika. O bosa! Kjo ketë milionera burë në. Kjo ketë milionera, mirë bosi ti. Kjo jetë është vesh për këta. E pas ke bo që t'ket baba, m'falja la ili se nëm stop, nëm stop me arm dur, m'falja la ili. Pret. Allah keni bo lek, pa shajeta në s'pëdi që ashtë me kira një kjerë dhe t'pjesht. Lek sa dush bës. U kno që anë, u kno që anë këtu. S'po kem, s'po kem femna. A femna që për ma se kime lambo. Femen. A që të bërë të lejka? Unë zguzëm jo folë se e kom grun të shpia. Aha. A s'bon kështu si në dzez, na i qyshat në këtë si shohër që... More, bas, shumë e kom kështu një serial me Syza. Aha, e kuptova, mirë, qa po do me t'indrë? 4-5 vlazën i ka pasë e nën së të prëkime ta, dzi! A, këta dzi t'i qenë të kështu. Ik, more, i shkoj ishin... Me loza për rëshin. I shkoj ishin tu. Ik, more! A besën... Me loza për rëshin. A besën vish kajke? Kanë, valla. Kajke pi molnit që si kisht pa vlaznit. Amo nuk e nike. Se cëllë e matë malë, se tjetëri drumin, a? O, po, ty, be. Qa përdo mi bëhë këti të bekumit? Me më ndresh pak. Ajde, full të nëngë. Po, qati. Spoileren, me ta eka me ta lunë qëtu? Ja, ja, qitja, bas, qitja, spoileren, qitja. Sa thële? Ku je darë qëtash? Që jem të mekaniku. Oshtë një njërë... Orange. Qa gjyre po dan? Orange? Aaaa! Fast the Furious! Hajde, tak shqyb njëherë, shoha bërë. Pret, pret. Qaj, kush është qaj që atje? Fast the Furious? Rruje se po ta vjetë qaj kjerën. Së është jeme? Asajna, asajna. Që kjo ose që kjo? Gje që të komë, në zekësh me të komë. Që kjo, që kjo, që kjo. Gjoma të zi, full tune edhe thëllë në tjera, më qështë. A po do mi dhëm pak shkelqem qështë? Nalu? Ja, mje, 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 që kjo është. Mire, më stani. Qfar fellën e pëtan? Edhe fellën, hajt i shuim. Ja? Isht i shuim. Hajde. O dardi. Hajde bas. Apo largohesh, apo largohesh. Ani vet pak, shola del gjoll për istushin. Po a? Largo. Mar klientës, mar. Uuu, të mirat e kënë edhe shto. Ta bona komplet qysh për qefi. Nalu, isht i shumë shumë. Fellën të kënë të bukra shumë, valla. Nuk të kënë edhe sh Do me ndru. O, veç pak. O, geng, hajde njështë dhe se më sinë nëna. Ej, o, qati, gjerë. Hajde beqë që tu të mekaniki mi të menisht ato, sa ti kom përsh? Sa dush. Ja, sa dush, ja kalzam, kalzam, se sa dush, i kom një 2000 euro me veti, o burra. Ja, ja, për një... Gëm, sa ta do qefi, veç kushton shtrajt, se këton sa ke bli, 1.750.000 e kom bli, kuj kushton 250.000 full tju, 100.000, 120.000, bëhet. Hajt, sopë ja, bro, hajt.
tu i qasaj na e ki i got ujpi me. Hajde. A keni kru këtu? A me aqit na ja si pike? Ja, shëqera, a kiksi? Të ma kja tu? I kam dë kse fare, mjallt atë mira. Qitja, qitja, qitja du shëqera dhe përzia bës. Pak mjallt edhe super. Aj, mjallt për shmisit, mjallt pa lidi se ma të. A, ea, a bot me pagu? Hej, a bu me kohë që ta ujtë pak ljudja se t'kishme. Jo, se ishi shumë e mjallt është, ta than. Mas për ta grith. Hetë se mirë është, hetë. Shëndetje. Bas falim dit. Naj pak që shë e ma vohë në dhe qashtë. Rruj, e, mësë lironit ashtë. Rën, del jashtë, sa ka të me mbrati, ku shlak? A, fol. Ku je dorë, të lejrë dhe jashtë, jo. Te kjo, te mekaniku. Përka. Kjo s'kem. Që të ordem? A është të truna e kështë jashtë ta? Qati, a i ke që kjo lambo? Sa kështë në bërë? Po vish jashtë të ka të më mrujt njoni me mvrat, gjithë shysh të ka të në. Po po, tash e ratojmë të. Qështë mërë është i ke që kjo lambo qati, mani bre vlazen. Mani bre. Rënë rrë, që ku është e? Nja dy vetë jashtë, nja dy vetë jashtë. Po është e di ku është e? Që këme përvejmë. Kur në shumë vetë orat? Padron. Bës, vish pak, bës. Kush po të runë? Qa. Se vërani ma ta? U, Ljak ish për i di. E vrojte. E, më Ljak. Se Ljak, për shka vrat? Që pse tha? E, i gare ka bëna? Adi, ikim. Allah e për të kom shëtë cënë tira. Që më Ljak bive i Ljak, që pa bive i. Apo që pa pak bive i, ku fa më që desi, e! Se dhe sëra. Ku, eee, gjenë sa përdo këtë që këj bukur? Mire, pas kërë e veç. Super. Nikon, njyën ja kumbo. Nikon, njyën ja kumbo qështu se i ka hije. A përdin? Po, te, mire, ka te i përdin. A mo veç fellet s'më pëlqen, a? Fellet, a s'mujtën tjera me lona? A mo që sa të mua e ka këtë jashtë a i ka ndonjë. Allah hile, a bërnish me përvu her. E i s'ko më dhe fjull, hajde e mushim shtu. Hajde ona. Hajde shtu. Në nga rrë një me t'i lakë, një është të një. A duhet, ha? Hajtë se e mu... Uuu, po, ola. Jepë se s'ka në vëj. Kështë një kërë nga kohë, të një. Jaja, se se din kërë, kërë shqem shtë? Pa, qëfar, lambo, ej! Qa shokam kuj, duhet... Ku ha djetër? Ku ha djetër mu ka këtë ishtë ashtë? Ma vejle pumpën, ha? A mu vesti sen, shumë bre po vjen shi, bre? Shumë shpejt, adin, shumë shpesh po vjen shi, qati? Shumë shpesh të rosh i, valoj. Po bre, shumë shpesh të rosh i, diqysh shiu, nuk është i kesh, mu më pëlqen, amo... Si shpesh, apo di? Diqysh shpesh, bre? Më shumë mërë paket i prume, më është ta shimër, vlazen? Qysh ja bëjshin për pora? Kalli e lakë me drofone, për sa? Qysh ja bëjshin për pora? Preke dyherë, ta mush ma shpejt. Preke dyherë e? Jo, dyherë, bre. Ma shumë dyherë. Dyherë, ej, ajde vishë a kalëzë vjedhjen me autobus rënë, këtyjnë e shi shpejt. Gjens, hajde një. A më, po kom qep me provu, a më shkon 350 që kjo shpejt, hajde me rënë. Vish një, s'ka mua. Qa pjo duhet, kalëzëm një. Që më lakë jam e vjen? Shumë lakë. Qa si një gjyre t'ashtë në bodhon, a? Ja, ja. S'ka më armura dhe shi një, s'ka më t'ashtë. Armura? Dëj kam, a vë dëjnë? Hajtë që jo jepi, hajtë që jepi armura si të nolim nejkon. Hajde, hajde një mas meje. Ja, Ljak i fort kjo jemi shpejt, ha? Jo, bëllak një lërë për më do. Ja, mi 350 nuk më shkojmë, 330 në ashtë ta. Majtë, djatë, falj. Ma, por, zotë, mës përprish! Ma! Ma, të janë nga prishë, falj, falj! E të bërë një pjerë. Hajt, budala s'jede. Ekstra ja hinë është ti, Ljak, t'pova me kokra t'syve. Ljak, kështu t'për cjell, Ljak! Valoj njo, se kam mirë për mas, kështu këshur, a i t'orti. Ja, lan lingu du t'mon rejt, Ljak, t'u s'as njetër e ole që shtu s'klejet. 5 euro s'ka përsh. U, a i vire dhe? Që këpën vija, jo. Laj, por. Një e ki BMW në po... Jo dhe pak jo, sa lo se këm përvu, ik. Po, masane, jo e një zonë në qëni. Po, masane, po. Hajde një tjem. Që
Dar s'von më prish kene, rujtë në rrugën me qëllim, të që? Një e kene. Ku që të kene të ukalqet e qëni qatë, qëni qëni. Po, Gents, ku përshkan? Përqesim në gora? Po, të hedevis të provojmë. Opa, ajte. As në gjej? Hajt. Një, dë, tre. Nali lampo të nali! Kus do me nali këto se? Më rogi lokal të me familje. Qënë me ka lokal të palinë e la? Ja pak ma i shmejt mu ka bo, 315. Jo pak po... Më rja me 315. 335... Ej, nuk ka kërë ma të forën që t'lloj si që kjo ish, absolut! Ka bëtë i s'la kjyri gen? E kom di se 330 ka me jes ma shumë se cë kjo, e kom di. O s'ka kërë ma të forën në hish? 330? U bo klub. Po, 330. Mu BMW jam shkojnë 290. U lakë që shtu krejt shkojnë, lakë edhe BMW ja nuk o kjerë i dopë me konfa M5 që i kështu. Ta dhin lambon. M5 fë në dhet. Jo vë që së dhin. A dhe rëllë lakë. Njemi, a për një një qati, a i dhe rëllë. Rëllë, a për dhe me të jemi në më shkujt. E të jemi në që në të lejtë përshon. A je përgatit? Ka, a shashu përgatit. Ha, hajde. Gjenca për din gjokë kur pëhim policia? Përre, ta shë këshyri. Hajde. Hajde. Përre, kur të gjejt e në tren njës në. Një, dë, tre. Bëni për lak. Shtim, shtim. Kesh të shtim, pës për tjetë. Shtim. Valla, bëndi është kërë shpejt që atë, ja? Pira ku ka lejë unë e ma po është, na në t'i kështu. Kështë t'i një kërë e një. Aha, hajt. Për të përëm. Qa ma ka dole, o? Për 200. Aaaa, mo mërë, mo mërë kërë. Se njëre. Mërë e daltës. Aj, daj. Po, e një valjak, por dhe po një ljak. Aja, kjeti që kë, hej! Të mje, valaj, të forë t'i kini. Të prëllë i gumat gjendë. Mo mërë, deshta mi aqut top speedin për smalat. Deshta 370 me qut. Hajt se mec, ashtu kështu 370. Nga, më do. Dhe që kë. Hajde, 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 hajde. Zhe, ljak, ljak. Ja nuk më shkanë 370 tash. Po, po, më shkanë. Ja. Hajde, më një lakë pozicionëm. Më një bivejnë tem. 306... Aaaa, po së më delë kush me para, prish zatë zurë. E të bërë një për lakë. Prit, për lakë se kush me nëllë! Aaaa! Ku ku Allah? Uf, tu Allah. Aje, budu Allah? Ku? Qati! E, qëra kjeri nëll, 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 nëll! E, qëra kjeri në live stream njak! Qëra kjeri në live stream! Qëra kjeri qati në live stream, ej! Qëra, qëra paketën, ej! Ku, ku? Qëra në stream që të ka boj? Qëra s'ka s'për lërë, s'për paras? Ku, që dhe jyti u shem, kejt? Ku! U, Allah, farë zoni, farë s'ka s'ka. Hajde! Që mërë, qëka mërë kë kjerë, ej! Gjens të të nërë shkirin jem. Ti dit, ajde ko, ajde, ajde, ej. Jo, su po kull të shkish, po mu po motar, po mdoket. U po, qati, u po motar. U po pijo. Qati, vesh pe i presi, jem, edhe po shu. Qatina me lampo. Lithia janë online, bro. Se pas pe bënë njyra në qatë lampos njëjt me qëtan. Jo, jo, zbanë. Se mekaniku për asim. Lindart! Po veç pak, këtu në thonë diçka kështë. Një farë fatë lumi. Ka pjo skema i. A e një policia? Po potër. Hajde, që është a kemi me bo. Hajde, hajde mas meje. E kam po a shumica këtë plan? Lëzmi i të kanë gjyë. Qërë Gents, hajde vish mas meje Gents. Ej, rënd, bukur e ki që të bëmë i, vallohin ej. Lira. Edhe grafikat shumë të mira, kështë të pëqesin. Qatim fal një a bën me por. Ja bes kisha mështu i lak të ja budala. Po, a një zonë që ka të shkinje kër ka lej, vet. Osh, osh. Të ndaj lanë është me ty. Po një jetë pak... Usoj shpejt. Okej, qatim, shëll një vest, pra. Ej, mu fëmdo këtë...
Ma shumë, au, ka bjen shi. Lak. Gjen, sajte tja ka zi pionin. O, lak. Ha, lak. Mas jelle majmuni tha, jeni ngati me vjen. Po, jena të shkuq, jena të shkuq tash. Hajde mas me, hajde të pehi. Tuj majmuni ta i kisane të bonkës. Të move. Të pizza, apo? Po. Uj, vo shu lama, zë. Qëre, ej, vishpa, ka konë qëtu a ju? Ja, ju. Edhe shtu, edhe shtu muj, mej, më sarra. Shtu mëjt, hajde shtu të ne. Edhe shtu muj, më lakë, shur. E shtu ne. Qa e bo t'i lakë? Shpekëm gjenu. Qa t'in ku liv lakë? Ba dhe lakë të pizza, lakë. Dhe shpa. O vete njejna i kisane të bon kës t'modhen, qo se si kitu i qështoj me vjedh. Veç vete vla, nuk ozër me vetë. O lakë, shpër t'kam ka yti mas një shirë dhe. E, që e gjitha venin. Qërë e qati, pjani. Genca, e në Discord dhe zemër se s'pë di kamet... Po, po, në Discord jema, po mnin. E që përdu me dita, po mnin a ju. Po, po, bro, t'ke qëtë mjë, më qëtë stani. Që tu patë diqka, hej, qërë, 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 qërë. Nalu, vish pak. Garor shë kjo të kojë. Servi është elite roleplay, qënë e djema, qënë. Ky është plani që kemi bo na, nuk i dija ka bo kush është me autobus, kemi me pro autobusin qëtu. Qërë? A bëdin lak? Lak? Ha? Kjeroj shumë. A, e thire tha atë personin tha auto in, tha. A, një mirë, që një qatë, kja? A, e di kushaj personin? Ja. Shoki bacikit në geng me ata. Po skoder, skoder, skoli di. Me është, a flukë për plana e ma unë? A? A, dhe të pizza i. Qërë qatë? A e kene një nëherë sot jema? A e kene po ose? A ka lag në srimbra se mu ka bo vëzvese që kjo lag mërë vla, marova qoti. Tak shu ju vla, tak shu ju streamin te mu në vish njëherë. Rëma ti e që kemi ftara? O. Një këtë më andruba. Re, ta shë këshu. E të se mi, ca shtë kështë 370. Në ka, më do. Koma e shfar live streamin më e një normal më shati më e marrë jo kofë më e. Po jem vend si ju mi bo 2000 like, ish pa këti rrash heqa. Cëpa s'ka më më pia? Rrëllak? Rrërën? Gent! O, va lull! Gentzak? Këtë dhe të mojë banë. Kështë të zhrujtë mëra? O, mrena? Po. Nuk e di. Pret, i një ka një nga qëtër. Dhe në dytë, dhe në dytë. Ne, dhe në. Bravo. Bravo, pret të kohë. Saj hina. A mi abu dhe për të ma ju. Ja. A? Dhe vishë të kështë të kua ID, vishë të di cilë është njëherë. Një qenë ID. Hajde. Besin e të. A me dhe për të ua ju? Jo, mëse dhe për të. Po, unë e kam. Hajde si për të për të. Jo. A një kujtja kështu random të leport, muzim. Rën, hajde të gjëm një autobus, lak. Të gjëm autobusin, prit. Hajde lebe në vendikun. Hajde mësë përna vjen policia për nga gjën shtu. Hajde ikim gëndës. Ka ka autobusa ka betër me qeni, ha? Lak. Prejtë se përvena e majmuni. Okej, lak, majmuni vjen, po unë duke me zjetë autobusin. Hajde se unë e gjej. Gjej përra një, unë... Dhe banka e malë jem. Ku ka shku t'jem? Unë e jem këtu dalë me lypë një autobus me zjetë. Qa gjerë me vellja? Nuk ka lidhë me bënvejt të anë me qëfarë dush, me qatë bënvejt e gjenë. Ja, me nëzën të veta. E ku e lepë qatë që e vrajtë atë e? Dhe ma qatë e ishë t'ina. E fu t'i teleport më në. E ma që t'u kanë halë. Jo. Ku e gjetët për autobusin ju, apo më kalëzu? Aji që e gjeti... Brunë e gjeti diku një. Ti ta një autobus. Mi, mere bro. Ku e gjetë e erda. Rëna mund është muarë me mërë të shkjo garaj lak. Jo, ikë ma, edhe son të jo, tani e nesër e bujmë tjetërën. Hajde mërëm të shkjo garaj lak.
Zem te gengo. Haide, am ne me orte autobusin anje unë djem. Muim, muim, haçi. Haide. Te shtip BMW-n ai kombet am shefi. Po ja donim do të më shef Lambon. Më shef në shpejt hajtni. Ja da i gjithë dy gol. Më ka shpërthy guma. Deri peri, deri ky peri nal që është. Më ka shpërthy çaj, s'më ka shpërthy. Ola, u tharë me bro në kazena, u mjeko. A njani, veç të elu lehtë, shpë që jam një njuve se pa drëfagu në tjo. Ja, le, pare s'ko marë në tjo. Valla, po se qaj shivi ku të tjo. Me janë ku me vrav një. Lek! A dhe ti të bënë ka e mave. Qe e lek. A po im t'i shka? Ku me ta leon autobusin dërt? Qe se erda të bënë ka e mave, kje me full me këta. Hajde të bënë ka e mave, që ti ku kene. Jo. Qa t'jen alta? Qe? Një dhe t'mi t'i kem. Përshëndetje. Përshëndetje bas. A e mirë. A u ljodhe. Përse ljodhe. Përshëndetje. Ja, ja, t'ja u ljodhe. Qysh po dujna mja bëtash? Jam t'u e bo planin, po jam ka du me ditë si kjem senet o vlave, nuk e dim që shkon strategjia, pëtën. Unë e thira, po nuk e në qytetaj. E tash pa, pa kone, qysh dujnë mja bo? Tash ja bujna na... Qa to senet na mi pas, na e bojmë planin edhe kejta, pëtën. Vesh me kontaktu na i kën, me mujt me na gjithë. Kusht do me na i gjithë njeve ato pjesë? Pa ish. A si pas këna? Shtë ka pas është t'i e në qytet. Kontaktu t'i këndë, sigur. Së përdi me kontaktu. Së përdi kën me kontaktu, që t'i e problemi. Se na planin e patim tre vetat. Pa, pa, pa. Po, po, po. Ja, këtë e ben. Qatat ashtë njani me. Së përdi. Së vetë e njani me kjetër në një. Po cilin lak tjetër, kjem sa du s'lone lak po... Apo jina mërën atë për këshyrën planën që është e sana... Mirë, ma mi me ditë Ania atje se me... Nigom, Ania ka këtu? Puna me ikë 100%? Ka, të u këtë. Nuk e di valla. Se me thonë me këta sanë? Një një familje më të u këtë e kanë. Po lak të s'mun me jasë një kërë këtu lak, qësh? Ja, dardë autobusin, që ku ki? Që autobus e ardhë, e patën planën e autobus. Merë autobusin vesh këta marë kërën tem shpejt bëm vejen. Ja Allah po ardhe dhe aj, bës është problem, planin e kem t'gashem krejt, 3 kjerë 2 milionat i të veni, edhe... Se cili, se cili shkon në geng dvetin, apo kupten? Ti e merë gengin tën, unë temin e i dvetin edhe shpëndam aj. A i veç vetë ka pas marrë? Do t'me bu dikon... Sa vejnë e mundin më bërë? Dardë, aftobusin që tu e kivi që e ta marrë për në vejnën. Okej. Na vyn një ti, një une, runi kjo është aj që i thëmbon ka zakonisht. Vet gjenc veç pak. Veç mos tani. Çfarë autobusin këtu? Ja mur dikush më duket runa. Unë, unë, unë. Opa, veç pak se. Çeli opa, çeli opa. Ko shoka, ko she boni me anë djema. A po presim ato çka bën? Po s'po di ahen ai se. Çish dosh ti ti? Inshallah në qytet se. Pa ko nai vallai djema, nuk kem çfarë bë. Ose mos sillu edhe pak mos po na vjen ai kush po na gjon sen. Po e mban avashta. Mojnë me dashte. Dhe më thonë deri ka edhe një euro gjysë jem kënej, apo din? Besojmë që vjen. Po, po. Isha Allah të këshyrim tash. Isha Allah busa, isha Allah. Habe, këshyri pro mi kontaktu në atë. U kryt jem. Hace, një jemi shumë në shumë. Se morë më ajdar në shumë në shumë në gjesë në i kush. Pe din të që më bojmë. Jo zdi, së di, së di, më së gotë një. U kryt. Se të morë më ajdar në shumë, tjirë më njerë. U kryt, më sa rëni. Hajde, qau qau. Kalev shmirë. Rën, merë ma qat lambo? Hade, lishëm. Hade, letë. Qel ma, qel ma rën qëta? Hade, një kalë marat da. A në gjuhë diko shumë rajdi. A. Në shpje ka i, what the fuck. Shkoj, më shpje më njeri. Që ka i, të shpje a ma e ma dhe. Përshkej ta mes, përshkej ta mes. Po, hyp dhe? Shkoj, më shpje Allah. Në shpje ma të ma dhe, qëtu në të majt. I vëtë i pas me telefarda në i zanë. Jo, belak, që ti mund është më i vla. Ko është më reha për da. Vesh pak, vesh pak, vesh pak, vesh pak, sa dërë është ti. Këtë si pak. Të lejdi, e kam mësuj të lejdi këta. U Allah, së në hypa tje, s'ka shans. Na, me... Qeve, s'ka e shkë ku vejp. Qërë, shkë ku është ljoha. Gjenë, s'ku që e dhe portë për mi i parabës. Qe, se na tu i bëna. Hajt, hajt. Gjenë, s'lejat, hajde ti merem na me këtë. Edhe Okej, hajde. Mund të hyj me garantë për një sekond. Kat. Jo, jo, çeku kanë me update, tek tu dal pas kam i. Rune, dektia? Jo, jo. Ama ku është mëra i lop që po na xhu? Okej, ku do të bëj? Tu dal. Po thumi shkum teleporta?
Ne-ai ID-ul. Fujtja për banë, përmanen. Po që ta shefo, ta shefo. O që shme ip qëtu mëra. Gens, nigom, Gens, lijat mua bet, qërë. Që që kemi bua, e ke ashen që situat, qërë. Po, po. So ka ip qëtu mëra. E vish pak. Qërë, aje të e pa qëfar sistemi është. Po, po. Ky autobusi dera nej nuk ka, dhe me thonë, a ne na nuk dalim. Aje të e kuptu. Po, bro, në bëma që të marë. Ne na nuk mundet me ip kërkush, qërë. Me ik në knejta. Kjerë të shpojt në e kanë? Nikom, jo pëllak, qëtuj, sëllojmë një kjerë, edhe hypim të katërtit në kjerë, a e të kuptu. Edhe... A ti një në bankës tash? Po, po, ecëm. Hajte. E fut e bankën? Qysh, qëti mi a fut a? Po, mërë fut jo të fja. Qaj, jena të e pru push. Këtha për bi push njerë. Qa të vëzit june? Ki po thot dëpare mi kini mërë bërsh, zisha pa të... Hajte, pare bajsh, ku t'ja ban një avar djem, dy feshar djem është një. Qe qe. Bej, si njët e pat në dogët. Arbo dalë... Qo e... Led! O led! Qo e agencit led? Ani në kof ma i mirë brut shkalluja atje bro, pse po m'vjen këtu? E qo van qus brut? Bra. A shkoj apo shkoj? Atë mushim naf pak shto, rënë mës ma hopë qatë e lambo lak hajtë. Shkoj, dhe për tem shkoj. Dek, qa mi bo lambo s'lek. Pasha familjen. Qa? Përpit, BMW-ja jam, qaj me BMW i tem për mas. Qa? Skat, skat. Pas ka mor BMW i tem. Qërjetin? Ku jeni jem? Qërjetin? Njema, thaat goja vla të full gjithë dhe sekund. E jo që është kemë me ja? Unë nuk është veç që këtë livestream që e këmbo, unë i këmbo dhe 3 orë livestream ma herë qati. Jo e dini? E, në ullë e rënë që toa? Jo, e, kina ku ka, qëllim, qëllim. Po është zotin? Po t'yve. Po, që e ka qëllim me lëkpik? Nuk po dhja me konkurru për policë mëre. A, kështu? Pipip. Së po dhja a me konkurru për policë. Ja, a mu i me mush për këto na, bro? Besaj që na vynë që shumë. Autobuzina. Mujtë është. Kështu i përshpërthen. Po të përshta. Du të më hi edhe policë në herë, aset knosh me hi policë. Policë me hi një gjysore një orë, tani me kësui hajnë. Rë, a e shtin që këtë kërën e bardhë me lambën? E sa mi e po këtë e të autobusit. Që këtë kërën e bardhë vëglin me lambën? A? Mi shtin, cëllë ishkar ma shpejta edhe? Ja, ola shtë smujn bro, a? A? E kjeq e shke shumë. A mujmë është me mush gëndës? Po, a mo... Ndo këtë ka nafta brut. Ka 25 bërë. Rruje pena kallë përna. A ti far starti shpejt ka rënë? Ja be, ja. A ti po shpejt nisët? Me ta mushin e le mo, hajt mushin. E, te mushin, më stanin. U kry, hajt. E, mirë është, gjigji. Ku e lak? Te mushin atë lak, ishme. Ku, pëllitora jarë. Ja me pas ta një kra kjerë me vejtë, jone. E, pas kja, di mirë të ka puna. Po. Rënd zirin kjerë për në e lënë masë aty? Qa në dush, një të gengët. Me 4 vetë shto? Me shka. Ani, lënë një të gengët, lëk, hajtë. Problemi është autobusi, ana i kapë me shku për vjetë, në ishen. Ana, shka? A e kapë, a në gjepë. Po më lakë shio. Qërë lakë shu të në gjithë për vjetë, qërë. Hajde provo. Ose bëmven e gjenësit bre? Qërë shdoni? Se... Ose është timina për këtë e sa gjenës? Që lakë, jem ka qërë e shkë? Që po ti që më në thonë brud. E mirës është të keqë brud. Për shofera kur së është të keqë? Ishala se di policia këtë plan. Ja, ja, së mësej. Nuk mësej ishala. Po kjo është kolaj me ditë, është kështu. Po da, a mo...
Këta mui me menu diska tjetra, po kupton? Menu që barikad? Po dhe, menu në barikad, dhe më ka dymi, po? A pe kapni një hostage zronë, dhe sa dimna? Po, pjesë e kja? Po, një kërken e kjem. Për të voglë na? Po dhe? A je shkylla? Po. Hajt, kapni një hostage la. O, shpo shvet burë. Aha, ma, a për para pa thot në 5 star i kem lënë edhe do motorra lërg dika. Po më duket në 5 star. Ajo ka në aeroport. Ajo ka në aeroport, bro, ai. Po, ai në aeroport. Ai, ato unë e bëra. Sa të bën tash ato? Ja, swim lak. Nesër lak, mos te se nuk mujm sot lak. Nesër e bëjmë çeton. Pra se do të më vesh njëjtë se ne vonë. Po te do të më vesh njëjtë. Bilem çato motor. Ajo me motorra është baba. Ata po dashkam me lënë te banka e mave. Kën? Çato motorra. Për rrën më special një BMW në ullë që të dykon. Po, edhe bën, edhe bën. Që të jena ma shumë vetë, adi. Bën, bën, edhe ajo bën. Hajde me gjithë lekë shkët e burë. Hajde. Që është mi po këtë është më mja kjo, a? Po mre, baba është. Të fuck? Da ka jo i kimi të krejt, mre? Ja, vi kimi të krejt. Hajde, të arësë? Ja, që ma pushtu. Po që të për vjetë, zë të burë, shkët e burë. Duke që ke BMW janë djollë që të e jemi, ja. Ja sësht, ja sësht. Pu, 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 a? Ja ju. A, po a ju? Ja së kaka. Si më të se BMW, ke. Ati s'ka pjo bojnë. Qe, qe BMW, qe BMW, qe? Qe është? Se një tre krakira, po më zëmë milion BMW këtë. Që është në gjithë në bosht? Që e këti, koka, që o këllë i më kjo këtë? Ke mërë aftëbusin e lash. E, a kapi mërë një kësi, një postage? Ta kapi. Hajt lak, kapi. Lak na vynë... A pëtoni me ik me bëmvejt jem? Qo të veni me vynë? Bëmvejt du të me qu të veni, edhe që t'ja qilësin, a pëtin? Ku ke veni, se t'i unë. Hajt, lemë. Hajt, hajt. Ta që e një stage, tu që e që e, për një sekat. Lillak, moj kam një unë t'i të kapë dhej. Moj autobusin, lak, hajt, hajt si me moj. A që bëj planën në tashti, ka daldale djema. Bëj planën me noj, plan mas planën, plan mas planën, abdin. Ndo këtë përqe dhe ishalla, se ndoj një live në vës, bëj. Roni Bruda, shumë faleminderit Agji për këtë fjallë që e kam këtu. Këto fjallë janë shumë motivuese për mu, faleminderit shumë. Edhe normal, kem nevoj për kësi fjallëve. Ta hekin policia, ja, ja, se hekin, se hekin. Tu dojë... Ja, ma që fa tek një. Ska lidi lak, hajt, edhe me tot tek e sfundit. E lojme edhe një kërë tjetë ati kulla, ka den? Në njët gengit në rast nevoje. Ku 30 FPS e të lezionit. E kom shok gafin, po e kom shok gafin. Gjalli mirë është kur të flen, aj. Gjalli mirë është kur të flen, gafin. A e artë ju djema shtu? Ha? Alo, ju dërtë. Dikë është për një të qytë. A e rëtë ju me një kjerë, rëtë jemë? Jo, be jo. Jo, jo, na me bëmvejnë për qinat e veni. Të e mush na, këto të një. Bas, apo ullë është tu? Ullë, ba. Ullë, bas, ullë, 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 bas. Që se mërë një, djemë, mërë një, hej. Ja, me qëta problemi. Lak, mërë një, hej, hajte ma shpejtë si Me lak, shumë sniper o kjo, ajtë më sani. Nuk e di lak... A vet i e? Me ku jetë, Olak? Ja, nuk jom vet, dish më slivez bës. Apo vedi një kushtone, më s'pëm më rjep këtë. Kum, kum, kum. Ja, në burë e shumë sniper o shumë... A, erba. Me di lak o burë, po pëtut në mos e kam bu më pjana në esen, në esen. Pjana të ishë. Që mos ma që t'ka me mush. Erba, erba, erba. Mja, mja. Të është e mja. Të mushën e, lë A se të kurë sa shumë e bukurë. Ej, policia po një në stop. Qyria, qyria aftobuzë njerët. A i rda? Mhm. Edhe e një helikopter më këja një tiko. Kushe që njerë? No, no, no. Ma të bëndje ke policia. A po një në dartë. Pa, pa, këtu e më bësë. Hajde bësë.
O vete, da me dëshirën tem, se e di se ta shke e vjetë bankën. A, okej, bas, okej. Sa vajet jena veç pak? Ma, të dartë mujnë me qitë. Policia një kërë nga të autobusit, me hyper mi autobus. Po lak, disa të qesin, policia në arritin kartonin edhe ikin. Po, policia, vish një këtajrë se ma internet, për kanë shqitori anë në përpora. Po, dhe, se kanë nuk e kam përjetu këto as njerë këta, hajtë, më stanin. 4 vajet ako këshmi ta ma. Së konë mirë më ullë që ki njerë adhe me lo në kamë, qëtu. Po, mirë ki. Mere qëta dy krakera që i ki për mas, edhe qëta armura për mas. Mi mora? Po, mere dy. Se kilo në krakia. E, hajde ma shpejt, e. Shpo kom ku milion, së regjën e losë, s'ma kanonis bashmir, her po bën herë zupë. Mere ti një janë një, që bile... Hajt. Nëse nesër, që le të serveri i djema, nëse nesër që shtanë, përshëndetje, nëse nesër që le, të atër nesër kom ja hajt, në onë kom e hi live stream para dite një. Së di e vish kom e hi ka du mëj që që ashtu kismet. Hajde po më rëgjën. Ka bon qaf Twitch, s'po moj me hi login Twitch kur që shesh bre. Me esër po qel ke darë, se m'kallzaj e gjoli. Ja, që qelet nesër bro, kismet. E cene, si... Serveri maj, s'ka me po server ma t'furt. Inshallah. A pëtën me hi sot me këqyr? Yes. Mi au kaldu në stream. E di, amo i s'po kom qef, kur t'hin kështu më knosh, t'hin më knosh, apo den. A, po, okej, më në shqirtus. Që të sërve lakë me pritu me bo grajnë, kom nërë, a? Unë lakë se me pritu e shku më hi me qef, kështu, apo den. Ja, nërë? Si, s'ka shansë, me i me përnu rënë në e zemë, shansë, ka. Nese ka mo qel, 3.0 ka mo qel, atë e djema, se kjo server mo nuk është të bo... Po shumë puna, shumë sene kote. Po këtë server mo qati nuk jenë të bo kur fara update-i mo, pëdini. Ska update-a, ska kur gjuheq. Për momentin jemi të... Ska po me limit të lipo, të lipo, të lipo. Aty ka me pas pun të mira, senet të mira, gjithë shkat mirë. Me të avej dhe lak. Mësenes, pret. Apja jep e këtina brud një... Aja ki jep këtë kërkejnë po, a? Ka një me, ka më kërkejnë. Okej, hajde. Me të krakët gjenës da mo. Po dhe s'kodar, të të bashkë. Nëse. Ha, të shëshemë. Më stani në busë. Solidhe, jam i ju të njëtështë. Po dhe. A po? A kini një të kërkeja? Po, që ta shmasoj të kërkën këtë akcent tjebë. E dhe po, lak. Hajt, e këllë shushë skrinina? Po, më. Që e mo... Hajt. Hajt, për këllek. Hajde. Ja vem lek. Lek si t'mun e shenë me riparet, lek se njonën mëse mesë mësë po mesim. Ku janë i si shia, pe... Djem, apo hina... Bravo, bre lek, valoj, lek. One, jam me juve, më gëllë. A, më falj, falj. Nalë shkjo s'kini lek, mësë po të bëllat. E dita, brud. Ko, legendë shkjo, a? Ja dërë me shtakot krakira, me qësi farë krakin më dule. A pi mor me porë se po më shelke djemë për 50 sekunda të dira. A të e rujt në e kusha to? One, hajde. 3. Po s've ka policia, bre. Pa thua? Ku bërë kohë në policia? As nuk janë njës. A një brud në shtajnë konë në e rasti, presi. Të s'peni as një ato... Ta është ta shvinë ka tolën ato, ta e vise e njës. Dino, bro. Ja, bërë kohë. Ne Poso ikim që... Ja marë presim pak, presim. Ja ma ikim, se me parit. Ikim kjatër së maran. Ej, e burë nga parë së dërti në e se i marë, dishku më shkalla. Ku ko eshë? Ej, ta shumë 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 shumë. Ti të fanë dhejët, më jep një milion nërë. Shumë më keni thonë sot që s'ka notification që jem live, po nuk i di pse. Durnal. E s'ka arë policia. Plus dhe agenci, plus shi. Oke, ja, ja, presim. Bosh një marrë. I presim. Unë ajo në kamion. Ja, ja. Kushe prej kje autobusin, lak? Të prej të mësh autobusin. Lak, atë me vëzit tja unë, lak. A më në me shku? Ja, ja, dhe pak, vërsta, me pritë qëtë, dhe sa tja policia. Q
shumë t'i këtë e forta e. A vram bëllë? Jo, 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 jo. E kitë eshë atë e gëndës. Pa, pa, qitë një. Qatë e përton një ka shkjallë t'i lakë qërë, hajde njësë. Hajde? Kuje, hajde. Qfar oke, hajde. Mije, qëtë. Hajde. Shui? Ja, ma, dhe të përjetë s'ka në në kërko. Je, policia thënë të ardhjem, prit. Po që ishin kohë në rast të vojnë? Jem të ju një dolar, ma. Se pas kanë vjetë edhe një bank tjetër më do këtë. Ja, kanë vjetë diska tjetër, është ta faras t'i kanë posë. Këtë? Këtë dy s'mujtë në bankë. Hajtë se jem su me këto raste, o, Gens. Po, valoj. Jem su na P5-sori që shtu qeva pak unë atje. Ka posë raste atje së ndiki policia ish. Këtë? Po. Ska një dhe kje, presim pa. Po, po, presim e po. Gjima më fani, po pehoni ka straves, po përqenë shumë. Dur t'nallë. Po t'je margjohem t'u una, përshen atje, 2-3-5, 9, që? 2-3-5, 9. Një kushet t'le përma, sa la ide. Një, përna? E ta marrë o stage. 2-3-3, jë. Dur t'nallë! Falim dhej, Buda. Qere, qere po dalë, qere po dalë, mi. Ej, valoj ma shpesho ka bjen shi që të qesë, po më do këtë kohë. Ti blek dikim. Unë lak e ka shko, ej! Ale, po shku, shku. O, që pa pjoni lak, me mshej motorin mas. Pasë më asini, edhe po lesë, ti më kënda dira, o me dalë. Jo, bre, me dalë pi dira? Që e dujt të kallë, më në rritë të dira kështë e punit. Haj. Pret. Njërë, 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 O, tash në e bojnë atë përta. Sa vete e një mret, sa vete e një mret? Sa vete e një? E s'pak zës një, e njëk i s'pak e? Nuk o plan i kesh, ej! Nishtë më kohë më të rima i vogi, se kështu nga... Kur duhet me, ej? Jo, me nga në gjusë këtë gjënë, se në vranë. Pa, sa for lak me ti barikat, për shemë, kështë. Pa, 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 Ha. Qire e bojnë ashtu? Ku, mi, mroki. Mi, mrok, shkeli ma? Bo, asu në... E lak, qka të timet kërësit lëvashka? E lak, të i bajnë në njallë, lak e roki, pa... Të i në pajiri. E lak, qka të mi abo polici qështu? O, i, mre... Nale, lak, sash, një është, një është, fajmë njës. I presim ata. Gjendë, që ka bo, të ka vinë? Fret. Ta e në bank, për më i me qelë bankën e, për më t'i shqipar t'le. Ashtu e qatë ikim, qërëm të. Oha, bitë ata. E se s'ka të. O lak, që kësha ko ka mirë me nejë qëtu e. Ma seti. Që jësh? Bësë o sati? Ullë poshtë se për ta ka qësas një. Ma bro, ma bro, ma bro, që ka qëtu në shumë. Oran, oran, qëre, qëre, oran. Ko qef me vazhdo jetër mas... A e ti ku jam më lërë, oran. Me i përbjaf të bërë. A ti qa kom brejt që tu? Po mu ishe me ndrejt shkjerin me pare të dyrti. Po, a? Ja, di mas dëmi. Të falim s'ka mire. Ko ku marrë, jo ku, pasha zote, 1600 lojka. Le qa ti që për lojka! Okej, të ardhjen. Oran, oj, ljo, po, ljo. As, subscribe se të babo, ej! As nuk pëllëshon një zilën kur po hi live. Qa o kjo server? Qa i server që kum ljujt dje, par dje, par të par dje. Dhe i lak të që kumë? Nuk di, nuk di pëse po pefasoni. Qa ka i djetë, në të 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 Mëzo policia, se bërëm tja, a më ishë policia, pa më t'i bete. O stage, a më në vëzim otarë. O stage. Më sargjën i më repi ljumë marë. Të në apet për thët njoni se të krakje në ikinë. Më zhëtë të mërënda, më zhëtë. Aja, thejmë apet. A më zhëtë të mërënda, jash më zhëtë. Pa, vesh mërënda. Ja, smakibo, subscribe, his smakibo, subscribe. Që o stage e vëtonë. E bës, apo të vëzitën. Ajde, jam të që gumën, hajde këne bës. Që e gumën pak bës? Ajde. Me hasë, me hasë. Këne, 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 këne,
Hadi to ona go. Shush. Kushmar të ardhën. Tordjak se folja me ta ardhën. Tord të ardhën. Kjo që janë etëm. Që të ardhën, për kam pas një rast tjetër e lak, që që kam e në ti? Kam pa ardhën. O jo jo, kanë të kanë të enjek t'i kanë tjetër. Se kanë në rurë. O jo lak, jo. Po dhëmë të kanë dhëj. Kjo është shumë normal, është nuk i kemë ta 6000 policë. Qa? 6000 policë. Arrëm. 6000 policë. Oh, ik snap het nou nee. Ik heb expedentie gemaakt. Ik was voor de motor, nee. Ik heb gewoon een high life is een mix, ik heb Brit politie. Aan op de pressen. Ik heb wat al wel eens tien keer. Ik heb iets van. Shui, erden, ja, erden, ja. Ja, kijk eens keer. Ule poshtë, ule poshtë, ule poshtë, ule poshtë. Jema policia e në konë në rast tjetër. E për atë rastu e s'ka nërë. Po te e pa amëra policin po i. Mi shtinë e njethet burë. Ate janë nërë autoban janë janë te e njëk diganë. Qe më shashë gëhej, qe mëre policia e. Qe. O i kësë në gajtë nërë, aji. Sa veta jeni, sa veta jeni. Ajo, të tena, të më pali. E, të sinë i bremrena më s'ma. Ate ati rrë. Hani, hani, vëllojnë që gjushin, vëllojnë nuk manin lak. Çfarë? Relax, na bojnë ai sen, aki. Kur dhe në policia bojnë. Ne katër kthen janë. Tash të kallëzoj këtë na rrethoj, tash. Kalim pas fojsa. Koleg. Koleg. Çfarë kushte? Kalim ti pas fojsa. Koleg. Ana mos mund ta kontrollojmë. Koleg, më janë pranu kushtet? Kalim ti. Koleg, koleg, pas fojsa, do kalim të lirë. Më janë pranu kushtet. Albe, rën. Hajde te, po të kish me ta në zonë. Hajde kish me të në zonë çati. Hajde. Sa veta jeni? Sa veta jeni? Ajo, pa sa jeni. Pranë për rën, si jeni ne vojë? Atë rën për lesha kështu. Ti e laka? Atë rën. Jo, për lak çfarë vëra me ti? Kështash të vin, ta nuk vin me fol parë dha 4-5 veta. Mo ende çapo. Ai, çe ne unë atë prishtu. Ai vëra me lak, ai vëra. Tash të kallëzoj. Si brënë. E, për ne e ka autobusit mërë e. Jo, mërë e shkër të e këmë. Do një pëllit, autobus që është të joni. Abonin. Jo, mësë abonin fanë. Shkër të e këmë, ato... Mësë abonin fanë autobusit, të joni. Po ndo këtë jem kalim qëtu si në piksel, se da atje fonin shtë të joni. Rën. Ajde! Pse kriminellet jashtë. Autobus që është të joni, që e kanë dhej. Lak, hajde mësër të prolla, hajde shtu. Valo shtu. Unë e dali rajt a kejt, ma një më fërë. Jo, po e vronë bëth i vronë. O, du ma... A mu i me di që ka ndodhë që tu? A, shërë. E, a të nditin du t'mi prit na juve këtua? Ta e di se kem t'u t'a vronë njërin. O, kem barrikad edhe natë, kem shumë e bërë. Po e di, e di, e di, a jo deshti? Mirë, mirë. A mu i e vronë na ikona jua? Ske kesh, ske kesh. Sa veta këtë. A i një përgadit, a i një përgadit? Se po kesh? Jo, jo, vesh, me kitë kolega. A e një përgatit që këna me avqu penglat për mdovët. E, Ljak, a e vëzit i autobusin, Ljak? Sholla, zi e përgatit. Unë, Ljak, unë e vëzit i autobusin e t'i kjerën. Sholla, jo, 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 qëfar vëzit i t'kjerën, t'ja për dala? Unë e se di pilonin, Ljak, me bu më... Që që apje thëm një shka? 50% zbritje, po thot 50% zbritje dhe, që apë thuti? No, zbritje... Qka 50% zbritje, për burga? 50% zbritje për burga... 50% i kinë zbritje spitalja të bës. Mos t'i qoj na kitë pun me pluma, pëtën. Ja, me pluma, zdoj me qukit, po t'esh më stanin. S'kini me na i pasu, t'esh më stanin, bës. Qa shpejt, ha? A ush... A ke bot jening? Me nitre kem. Bës, ndërum, na e kem një mga dojmë e ikë, po dojmë të i kalim të lirë pas po i kësa. Dhe quti, Kastravec. Mbrave një pas metra për dojse personat... Kastravec, spes, qup! Kushtet të personave për me dollë pengu i lirë... Ja, vëse s'pe vëzitjën! Vëtë që kam fillu me dollë, pengu ka ikë. Ane. Vashdo.
Hei, cu camera aia să tași, mă, pe sula, mă! Rarara, de unul băș, rarara. Hei, stași, cu conducere. Poliția, băi, bine! Deac, să ești confort, nu-i poliția. Deac, plăci că am făcut băba. Alu, ai plăci, îmi două că tot ce chemi, mă, unul. Afil, ia, afil, afila? Cu deac și pe schere, în deac. Să caieți, că-i bun! Rarara. Ka zëm kusht? Këtë s'peja s'ka kjo aftë të bësë, Bob. Ta është ndjallë, ndjak? Që për para neve, ka shumë. Këtë atë busi me kajtë nënën! Si të bolingë, këm gjujtë, ndjak! Që 5 polic për mas, Bob. A, në rrasë, këtë. 6 polic! Jo, bre! Në ngulli. Por zotëna. Ori, këtë. O, ndjak, o, ndjak. Ka dalë, ndjak, ka dalë, ndjak. Na morë në qovdar. Shuj, mërë, shuj. Pese në më kajtë nona. Autobus jëmë të vëzit. Ej! Dark në minuti. Atë kjerët polici, sej. Shkoj kënë fund e marrë të hasë, ljak. Se nuk ka shonës me i ljak. Ja, më putu me nuk me bëllit. Kalzëm, o shku të dojtë. Shtatë kjerët polici se për masë, brud. Ku, ku, këtë pjesën matë rëzikshme për pjetë, ljak. Ja, të majtë, ashtë. Të majtë? Po. Po është zot, po pëse se më leja lakë shtu. Ta shumë djatë. Haj, lakë kush me shti djatë këtë! Ja, o, të fëtëru qaj. Ja, ja. Aj, dhe lakë... Hej, mërë zot që në në gjithë, hej, mërë Allah! Shushushushu, rëmë, 5-10. Ja, gjithës të më. Pëllit! Ty, që të drejtë më dukët. Po. Drejtë të një aktor rrasër. Gëndës, gëndës, kësi të shko, mi shko anë është në të lekerën, direkt. Kërri, bro. Kukirri! Kukirri! What? Kukirri! Kë ka është dukë, bop. Kukirri, pasha! Kukirri, ej! Kë ka është dukë, që policia? Kukirri, njëk! A të raftë të buzë, ej, ej, ej! Ej, kush ne ka vjetë kjeri, po asha allojnë! Asha allojnë, po asha vjetë me... Ej, ej, ka po njej gore, sashti, ej! Ej, kush ka vjetë kjeri, ljak! Ka buzë strip snipe, ne kush e ka vjetë, po asha allojnë! Ej, nëmë, nja, hongë, sha! Ej, nëmë, të buzë, ljak! Gjetë, ej, me mujet! Ruma spirtin! Ruje, ruje veni, ljak! Ruma veni, ljak! Kik, piruj shkollë, piruj shkollë, të në kur të hipe palej! Ej, mujme na dole dhe klena, ej! Pra, ka mërë me hi polici. Edhe mas. Oj, thleva hund, bre, oj. Si t'hypë shkollë e palejën e policin. Pran. Ljak. Që të eshët e kini kartonin, t'gengët. Ej, ne kanë vjedhë kjerën, ej. Dhe të polic, dhe... Mos gjuj, mëre! A të shkojnë allan styrim të mirë. Ku, ku, a gjujtë, a? Po, poli... Bono, diri sa shërëm që polic, bono. Qëllë, kun? Po, në alë t'ikon, shkë në medal. Dushme naldi qysh ka dera. E myta një. Dit bërë, dit. Dolla. Dam, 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 dam. Ruma din, ruma din. Vene, polit një qështë të shkut. Njak të orë të jojim, njak. Hajde ma shpejt njak! Mere kjerë, mere kjerë. Oj, kjerë. No është. Hajde, hajde, hajde. Vi cilë në shkozi bota? A, me stanin. Vesh i teshë, vesh i teshë. Gëndë, kuje, gëndë! Ja, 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 Që i mërë kënena, i mërë kënena pëse shkove kënin. Ku mërë kënë si? Që polici? Qërë, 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 qërë polici? Kua polici, kua? Dhe, ka mërë? Deki, deki, deki. O, që që këtë ka konë? Që ajtje për masë, rënë, të duqani në tonë, diga. Të duqani, të duqani në tonë, diga. Qëka i bënalt, në kodër? Qa ashtë? Kushe që ke Joni? Joni mre? Dekja një polisit. Dekja, mëtëm polisit. Krejta?
E, shau bro mëra ju kam rë. Jo, jo, s'kam polis më lak, ikni, ikni. A je sigurt jak mos po asine? Jo, s'kam sigurt, s'kam sigurt. Amo. Ne ndi ndimoj me ku jeni. Po ne s'kam. Çmë kërë me kërën? Vesh pa, vesh pa. Çmë kërën. O la kam armi, a me armi ju ku? Çu ku des? La kam dek, la la kam dek ulë. Çka? Çu ku dënë boshtë, s'e zgjodojmë na? Jo sjellu na joram, çu. Qysh, e së këtë e qysh? Po le të zbonë kësë jemë. Iko, në iqë së ka direkt. Sa i vrava une një dy, ha? Hajde, e, ku shë qaj? Une, une, e, cët, cët, cët. Ku je ljak? A keve ti qaj? Jo, më ljak, po ku je kalzëm? Që e këtu për para? Ku i? Që, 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 ljak, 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 këtë qip, këp, këp. Që e mëre o ljak? Ku gjenë që? Ja, ha, që O, a shuj beti se s'kite e përgjensi se kum nimo hisht? E mu se kan mit. A du, a këthem, këthem, këthem o se kan... Këthem rëmë se aty mu se është gjensi? Gjensi, a e këtu, o gjensi, vishë jep na... Ta pështojmë rronin edhe shkojmë ape. Ku shumë fërti kum bro, a? Pa shumë, a bo, e në rrit! E, gjensi, ku je? Një kanon rrit i gjensi. Kush në ka jetë ti janë i mërë? Gjens, ku je Gjens? A keni pështu, apo mnini? Po, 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 i kem... I kena mitë policin. I kem... Po, shlutin! O, vallohin, ej! A jem gjallë më rëna thu? Ua, zdi! Um ka mitë, i ju t'i darë t'u gju, një minut t'u gju, dhe ishtë të fajlë qatë për ti që ishtë pas nëllë rejtje, koja, nërë. Ja, bro, e, të kem t'u e rej mjekun, të kem t'u e rej, a, preshin, e preshin, ku, Mani, mani, e, ojtja, ojtja. Nikbono. Ola, ku i se blej tani kerë? Ani. O, mira, mira, ani, mira. Mës tani jeti, ma e kerën. Ej, pasha. Në rrugi brëllj. Opa. Mshej, mshej, mshej. O, jo, këti se këmë e neve është. O, mshej, mshej, mshej. Se te mësë dalë do i lu. O, veç ti i ki pesht ujtë. Mshej, mshej, bërë. O, të musha me i ki pesht ujtë pizat zotit. Gjens, a ki, a ki kësine... Na vynë në kësi, mërë që shtire mërë këtu. Jep ka udija, lak, jep ka udija. Ma me lak që shena, shto lak e budala. Që nalt, kjo këna dalt, ku jena kom të riftu naltje. Hajt, që e povim, hajt, hajt. Hajt. Ej, ku shë shkiri këtë? Qa për të vynë, qa për të vynë? E kam vynë do vesta. Po, unë e kam, tje e vestash. Ej. Oj, zote, aj me det, qa ka bosh, këta murim edhe genzin shpejt. Jas. Më sungut, lak, më sungut, s'ki nevoj. Mire këm dujtë, se rezeshte? Mujtet në pas, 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 mujtet në pas. Qa që pëdallim, amo nuk pat amo pljumat kalashit para minugens. Po shalloj, e qa përre që ish pështut. E po ta një digo. Na, unë e rroni, unë e rroni. Valla, bruta, valloj. Ja, bro, pra i mera ma të full bëti, ha, a vesë të se gos pëdi me lujtëse. Hip, hip, hip që s'ka ven. Kapëm, kapëm asene, kere. A ti kapin polici? Trej ka të polici këmra. Jo be ljak se trej këmra unë ljak, se e ka full. Kur be ljak se të jashtë një këmra. Trej këmra ljak! Gen, hinë që logës, hinë që vetë logës asë. Ku bëshkoj? Pi që të të mi këqyre, brud. Ku bëshkoj, mare? I këqyre edhe në mavon kime po, hajt. Shkojme e do vesta bre se pa vesta nuk mi menet, ti edhin. Se e paskëm edhe njerë, paskëm edhe njerë. Se të me gamallë në lej. Ti polici alla dekt ka këne. Qati nuk i këmra, dy për i këmra, a jenë 4-5 për shumë. E në të mua dhe kapak, ej! Edhe në kapet, kapak duhet me triumfu, amo? Une një, 3, 2 nuk i di. Roni... Une një, di që për palu ma shumë ju. Sa pëllit s'ken bre? Që e bërja këta ka dhe shme ishin logës. Une Roni, une Roni i këna vra 4. Nuk e kuptuva vish një sen. Pse, pse se kuptuva një fjallin rën, pse më the rën nuk bën kështu, se kuptuva. Nuk e di, njona tha, minej që jenaj na tjere. Njona i tha nuk bënd që meve nga bune. Ja, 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 kejt një geng jem në, ja, ja. Amo ku, ku, genci e nisi, së nëse kësha nisi t'uftën kur? Rënd. Po aty në ndzeshin në dartë, në bëshin asë tejzer edhe në mëqshin, në rësëshin. Kanë mele tejzer. Po jasë e bekeshi. Me kësy posht, qysh me kësy? Mës me kësy? Pse mës me kësy? Po atë? Qa për dynë? Dej, këse qesta. Me lak e lojmu se jena fi. Pa pa, e shkallu një kazinë. Qo ja jep i ka vëtmi, dërti bani shka duni me tu. Me lak dërti, dërti mës nga jep, shka me bo. Nda që dërti mune është mi përdur, krejt si ku këto tjirat. Për një me a? Po mëre, hajde mëre. Mëre t'ja mërë një qëtë porët,
Kujna i vim porës, merë një shto ketë. Që ja, pas t'i dërti dhe t'i. Merë ketë, bro. Që e meni, shko për dëni, ku shë shkjo, as nisi shkjo. Merë një qënëmi. Ves nisi! Qu, prej gjum, ej! Ej, pasha allojnë t'furt, jemi shot, ja. Ama, mu i me përdor këto dërti kështu? Pasha allojnë shot i t'furt, jemi. Qu, mërë e pej gjum. Hej! Mu mërë më stil. Ja, shumë ka t'ni hish. Ja, ja, pa një qërmini. O, dasht, o, dasht, një problem dvogë dhe me bu. Hajde, mërë dhe shtu, ej, hajde. Pas po baj kam bet dërti, për shka më nga duon këta dërti. Bojnë, bojnë. O, bru, shka pastroj. E ku pastrojnë, se se di. Pastrojnë të masina e pastrimit. Po s'pe di ku, hajt që t'ma pikën, kep. Të shtë të një qitorëve, bru, që jën konë. E, apo dalim që të të njerë. Po, po, shtash, më la, ku kje të fojnë, a kje... Ku kje të fojnë me koma, me shka? Po, të mikrofonin në lutë. Ej, ha, lutë që kje të fojnë, qashtu, ha? Ma bëj kje, o, dardi! E, Gens... A, parët pare. Po, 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 pare, kje mbollëm. Qa o bojmë, Gens, a, masi të koka nesër për fundimi? Ja, bonkës njerë, ja, mo, ja. Nesër dojmë për ata... Nesër, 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 brud, nesër. Unë kryqë është dobro. Puna se masi të ka përfundimi i këti nga sët, apë din? A është një si përqin? Po, nesër të ajtë qëto ajtë shefi pej treve të qejle. Pej treve, a mundet me qejle ma heret ju, a? Që e thu ti, po? Unë isha hi pej 12 dhe ja kësha kajtë nonën. Pre tje tham aty në, pra, pre të shuj. Snish, hajde snish se... Hajde se ishkuj masi të krymë. I kam edhe një 1 milion me veti, e jem ka du me ble kirin e fundit për sante. I kam edhe një 200.000. Ja, më snjep, se s'pë du me ti murë. Që shë kësha hongër në kastravecle. Qate, shta shë këmë ndje kjerin në bazë dëshirës t'juve. Vete, po qo, që masjem. E se bo një rëmë, po se vroni. Ate kena. Kunet. Kanen. Do me të rësë 68 kuqe. Po, postesh. Rëmë, vroni direkt. Ate ndjallë, Gjec, ami do kalosh, ami do pjumat kaloshi si na dulli pushpej. Ale, ku me beret, ku me qokit. Po, po eq, me vro, snish, aktivizo mu. Po, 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 Luft të kontinjerët që tu nga të kontinjerët ta? Hajde, ej. Qërë ka ndonë ministru, u hajde. A të kontinjerët, në gutu, s'po me mi morë. Para zja fiksa, ja shpejt. Bo në, rrish po drajnë. S'po po me morë, ha? Nale të kontinjerët, nale ma. Ja bet, qëtu janë ka. Jo, s'po po me morë. Jam të mëzhujt, ha? S'po po me morë. Del. Hade ma shpejt se na duhet me shku në sistem. A ki vish një kutin dhin? Që për përpallë, bravo. E, nuk më di nalo, ata me kon kam pun, e, gango! Down, s'pas kem nevoj marrë dhish! Te benzin s'ka e. Te benzin s'ka një e kërë. O bro në fërtije. O kuda! A ka vrra që të dhe bërë, në të benzin s'ka. Shuni më zbërtit njej, ma që. Që i spital. Mu më kam vrra, mbrajti. Shama fërtije, kam vrra. Ja, mbrajti. Po është zotën dekta. Mbrajti ledi. Mbrajti ledi e ka vro, ej. Subhanallah. Moha belak pahirja, s'pja një ftyre në këti ljope, a. Pja të se koj brinë të poshte. E ku është? Te pena, për para benzinskës. Jo be, unë e jom qëtu, s'pi shop kërkone. Para benzini, sa përshë një? Ja. Me i dzejnë. E po në gjath, ka shkun ato në të poshë rënë, ka ura. O, vla, prej me ta qoj spital. Qo me spital? Qo me spital një gjallë, hëtë mërë lejtë të një masë të mizu në qojmë? Ja, ka e një të alash aty. Hëtë mërë shkoj e lakë. Shuj, anë e petë kam i të shujt është, rrema. Qëtë ma... Qatë pik të kontinijet, më shku ma shpejt se... Në gjatë, qëtë e në gjatë, rrujt e ku është në gjatë. Peshop. Unë jam e ma i zezë, dur në antikam. A, me flok pengë. Kam do la që i e gjatë. Valla, shta kjerë. E, kusho të kjerë? Kusho me kjerë? Unë jam e RS7, unë jam. A. Kusho me njëri së është duk? Ka shku në atona. Orën ka shku në atona, ka shku. Je, ma e një gaxi mjë dynë kërë me mu? Aha, okej, ani. A i mirë, olja, a i mirë. Ka da vdo ka bënë, në më larga po im drejt mrejna. Ja pa im mrejna, ka e sigur bosa, hajde. Rën, ku jeni? A i të mni. Po. Ves, merë ves. Që po gjunë një. Kom.
ka. Nalo pak më lart se. Te poshtë ato na tash. Ka, ka, fol ka. Te kontinjerat, mas kontinjerat ato strada te poshtë ato. Këtë poshtë atje? Në autostradë. A dal në autostradën e? Del. Çikni apo? Po dhe të posht, mas kondinjera vë autostrada. Posht një onë lak me kësi. Me i të posht atë dojtë. Po. Po e i këve mërë të të zbëmi një të shumë jej. Jo jo, mas ishtu. Po e bunë më sa mund. Që të thati kamere? E të del mërë e që këtë kapë. A dali mërë për i? Që të për e mërë kjerë në finë. Mës e kamon a i kërë rëvaj ka x e gjujke, i gjujke NPC-ve. Po ma mërën që i digo dhe. Mërë më kërë diko shëja, pështëm. Ishtë pak. Jo mërë. Ku më mërë kë? Që do është në mbra. Klepe la klepe, që ati, si më sja që ati ka ik. A, bu, bu. A drajtë në rëna? Jo, jo. Ka kam, valla. Ska kërë në më të sërot. E po ka ik, ka ik se kamon a i kërë garantë, i gjujke, na i kujt i gjujke. Olo, një, gjallëse. A keni mytë në një? Po, ba, e bjeni. Mësë është një me mask zeza? Po, më dobro. Jo, jo, e pat një mask të bardë, në gojë. Rënë, pështëm rënë. A, ku të gjemi i mërë këtu? Se në mrejnë atë e këndë një. Këmërën, të majtë e. Të një e mërë, e, ku të qëmë bitër, kështë qitë pikin i direkt. Ma më nuk asë kontinia nuk u afru njeri, në në stradrë ka të rëdi. Po që atje theti? O, në një thash. Ka ik, ka ik, garant ka ik. Ka ik që me majt menë. Ka ik që me majt menë. Jo, jo, nuk ka ik për e ka fut alë fekatër, la. Ja, be ka ik se i gjike kjera. E, dhe një përmenoj që ja ka fut. Ku pat më shduk. Ja ka fut alë fekatër, dhe në përmenoj. Që gjë kene njeri në gjujtë autostradë. Marë, të fillem. Po, e di atë. A tje ke ka pun pa një. Ja s'ka ka knajtar. Po tu t'na mësën që është në një që djerë, den. Zvot, rën, flip. Zvot, në shëtë. Ja, nik, nik. Se kam po, bajk. Se tash po kom qefë edhe në me mor pjesë në aksion në shatë, ja. Une se kam po, se ta kësha partë, jo. A i kish pushën, nëse pa, shetsh. Nëse pashën, në roka një njërë, ha. E e thot bika shti, unë e kam rok një erdhë, dy, në trupë e kam rok. Ma morë në digëll, bërë. Rej, dhe ju kanë mroha? Ja, ja. Ja, bërë. A i tim lakë kushë në të lakë? Mira, mira më kërë, një një. Një dy e më vila, e? Mira më kërë, rënë. Ose ledi. Mira laje një dy e më vila, ti. Tre kënë, dy e më vila. Unë e një e më vila. Një ti, një ledi, tre kënë, një dull bënë, dy ti, dullin 4. Po, dhe ka e në onën kjo gjithë ka gjash, mi vran. La, kushë ka i vran së njerës, apo desin veta. Ej, bëma kjerë. Nja brunë një ledi, nja brunë një ledi. Kushë ke shkjo? Jo, unë jam, lak. E të se lak deshte me nara lak? Me të bo panik. E me ta futu në lak plumë ty së ta shka bo, ta kërset panika lak? Kaaaam, tranë një, kjo nuk o normal qati. Se lak po do më në rrath, është me kërë, tha me të bo panik. Une, e posh rrunin të e bo kërë, asi, robe dhe i njeka, thash të kontinjerët t'i vraj. Kullon që t'a pare me mara, kullon pare. Paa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 
A e një qati nesër për live stream gjatë dhe që ta di për live stream gjatë. Nëse qelet serverin 12, në 12 jem live qati, në 12 ditës jem kismet. Nëse qelet 1, 1, nëse qelet 2, 2. Nëse qelet 3. E mu qelin 8 ca bale? 8 ca ba është pak hiret, smimi. E non? Ave kullon parat mare. Pej 12. Jo, ote. Rrën edhe 200 sekunda. Në vëmë dhe. Ajde pe marrë dhe një kërë, vetëm për hirë të qatit kome moshit kërë. Uj, desa erë Dardi ku, po... Qëre, Dardi, me pakon aty, Dardi ti kish dhe glasur vetë. Po, qikia, garant, qikia, garant, lart bosi. Kjo është qaj që na gjoj, kjo la, pinan. Saj, furqem, cak, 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 cak. Ja qaj ka angër banë, se apë të gjenci. Qy, Allah i di shky. Ja, ma lejdi me neve, lejdi me neve. Edhe në kom janis me luftu qati. Edhe në nesër kom janis me luftu qati. Spas ka me ka neqk. E kom ha angër sa të bëda allene. E kam pa tipe që që gjim, fëtiri gjim.
Valla më fëtyri njina. Spa shko mekanik. Mio shkë. Nein. Ti vrama e, salda. Kush e vrajti banën? Ta. Ajde, ajde. E, di mu vrajti. Valla, kjo teshat shumë pa lidhe. Kutura tesha be ova. Kishin e marit qeverës ti pesh këto tesha kërku si kanë qëtë? Po ani. Këto vrejnë. Ha, për të janë, në vrejshin shu. E një në da që qeverës ta si pesh. E, që kjo pëm pëlqen, ha. Shumë o kam pëlqen që kjo, pasha Allahin, ej. Kush mre? Kerri anaj. Kerri më qati. Ma vje dhe dilën be ku kusha kom jo bombe. Që ato i kesh, unë e vetë zisha thaj që am i gjujta jo. Ose mos si gjuhesh po ti apo jo. Jo, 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 jo. Para se me shku erdha. Para se me ipin karrota erdha. Apo sa më mirë. Gjuhesh se nuk kisha po me Raltinio, kisha kresh edhe ne. Qish? E po se ditë se tash na shtave travanja ata. Ata mordiglën me sër. Travanja tash na shtave ata. Ti studi çapo dani shoti. Oggi class, blej, o lak. Ja zgjidh nosje. Ja. Ble. Një kam forte kësha bli Toyota Supra. Pasha zotën, me ditë si ka mekanikën. Ola, ato një kërë fort. Nja si Renault Twingo. Fiat Panda, a ka këtu? Ja, si mi vjekta. Tu nuk do këti njërë. Ha? Ha, dhe banë më ojë. Po, tesha. Që ma dripin. Po da një kërtim që ati ma ngubit rëna? Ola, ku ti shome që lisa ka mira? Na mirë është me mërë të ishë. Te pata në dur, për do shtë në me orejsh, për të një lash. Që këto e nështë të shku të këndë njerë ata jo. Aran, që fa kjeri për të me bli? O, që këtë. Cëllë sën. Cëllë sën? E, kush t'i dha përët? Uf, të bëvija të pakit. I kam 1 milion lirë. I ki? Po. A mi më në mu të bli një? Kur gjas, paske? Si te bdejsh të tjevi. Bdejsh të të kupë të rogë, të pakin. Qati, s'pë dija që farën e bdejsh, as vetë s'pë di një që farën e bdejsh. Bdejsh Ferrari, ja, Ferrari se kanë zonë në forë. Një me Ferrari s'ku më pas kur Ferrari, ja? Jo dhe, Ferrari bdejsh. Ferrari kur s'ku më pas, ja. O, Bruno. Unë e kam pas Lambo, Ferrari, për shëjt. Allah këta lokal të asyshë normal, të mërë. Këtë kjerë ti kom pas, këtë kjerë ti kom pas, ja. Këtë Po baj ka. Bona bërë gjithja dhash. Qati, me njës me një gujuve, unë e me pa kjerë kajt. Bona bërë gjithja dhash. Audi RT që me bledhë. Kujta dhash. A, këti jape. Qitore mare do me vjell, qitore! Mave se për 8000 olë da dik. Dil me bimi, o, o. O ja dhash be banës. O në ti dhash. O ja dhash rrone të i ljov. Nuk mi dhaj mëne. Cële sem për bëja ditë një mirë. A dhash. Në në. Mija. Po një dhe full di mush. Full di mush një i ljov. A jo që kë? A dha i lejk, i kërën, se të janë i se me vjell ik. Ja, ja, ja. Po shumë sene, po shumë. Vija dha pa shakit. I kërën, rrën, ik. Pëse do në qati s'ka i dojnë në lakë. E, kalzoni kur t'vinë policia. Erdhën, erdhën. Shulli. Dhe polis me. Ajde një Audi, se mdo këtë shumica Audi-a po dëni, hajde. Ajde t'e vjellë, më t'i gjimë t'i dardi. Edhe t'e ngujmi dardi, ta. Lekë dhe t'e autosaloni. Për shka? Policien. Shui. Dhe shuja po vinë? Ja, mëre. Jo, më njerë që ka. 5.300. Bal, ishtim kazan. Jam bë. A dim se bliva. Se dha ashtu qati. Kulla, qo më kë. Që për kërkallon kjerën kjo ljopa be. Lak sot bëzhinit kjo se vele. Që mi gjithru kërkallon. A deku, a? Se më lëve kjerën mi gjithru kërkallon. Kërkallon kjerën kjo se vele lak? Lak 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 lak. Ai mos e patingëllon. Se vim shilit sonte ose nesër, e nesër po qel këtë jetë.
Që është të thanë, tash, sa është të vërtit? Që shkonaj sistemi serverit? Që të një e mërë? Shpërla farë, ta ma. Rui i shpërlan të serverit tjetër. Po. Më baba të kokja. Po, unë i kam olet, për që në ma. Ka është ljokin, e? Ej, ej. E ti Shaban. Mu mi u përshëndet plus 200.000 dola pika zemës. A ne sot bëhet sot bëhet serveri nalet, nëse ne jemi të pse letë riu. Nalet, vetë tas ti kallëzë këtë më se më bëjë eksplodim e lut. Hajde më një mekanik pas zotën hin. O ananas. Çona çona të dardhi. Çona të dardhi, çona të dardhi. Sa vë ka? Durt nalt, zotni, durt nalt. Po dia më mirë e ku e kam lënë. Ej, rën ku është lam Lambo? Ku e dima? A? Muzit. Pas zotën nuk dini ku e Lambo. Po jo, vajum me zonë më. O brano, i lëp ballë. Ishta. Jam sa i hash. Çfarë vjen vela kërtesh, a? Shum baba la. Far grafika, ej. Ku i morë parë? Ai për gol, ai okay, për gol, ai okay, për gol. A ti vesh po duhet gjetë Lambon i vend, sa dri. Kërkë po, po ai po, sa më se kërë di po. O Lambon e kërë shronc. Di po, sa start di po. Ja ka punë shë, punë shë re ka pas ai lëp punë shë re ka. Unë marrë ja komplet ardhi. O jo, kjo është i reu, jo. Më nga pas vjetër në kështëta. A jërën qëto? A jë qëky? Të jam rënishtim. Hajde lak, e i për garë. Hajde lak, im ka e për së të bre? Ku më bre dhe? Kujtja lambrës. Së më kërë rënë fërë. Kujtë Falim dhejtë bës. Pa më në thot, hajde. Pa më në thot, hajde jena të të pritë për thot qëtu. A kërkon së njeri, se kalë zënë ku. O, jam të e morë kjerë një shuronës, nuk ka një shuronës kjerë. Ha që e bojnë asë një pështaj. Shtu e më bës, për shtash përëmjën të një mishë pak në zonë. Okej. E, në parking. Ha që e kena një kjerë në atë fort. Në parking mas bonk, esë për... Na pojnë vetë, e bonk në kilonë. Ihaj, mërli. Merë marrë për dikush të shko në reshme lakë poshë zotën? Po, merë marrë, na, kire nga rrështë tonë në marrë, e? Se është në nga rrështë, anë nga rrështë dhe pasur shtia. Dhe ma fia. O, zotë, po i fort, e... A dhe lakë të bu tsunami. Jo më s'ka tsunami herë lakë, shfe tsunami. Qa t'ja, ka jo për qenë, së rrështë t'pjo ves? Po i o gji. Hajde që shtimo t'i o di, jetë, qe, burë se ma hongre zemrën ma hongre. Më zbo presion kështo minutë. Më zbo presion me qështu për bjerë. Tash ti përshkoj të garazhda, me njerë përshkoj. Më zhuj për mua, na, lu i ljopë, zë rafljar është në famë. Ko ku sa i bukur, ma shalla i ku sa i kjerë, ej. Olat, hes pak në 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 drejtoj armën që këtë. A të putje. Rën, a din ku jem, të parki, a e shky? Lek, drejt, ndjath, këto ndjath, lek. Po, a në jo, që në jo të shkallë, hadi, sot me o dijem. E këtë mraqa i bre, o ta, o... A lak e ajo ishte shpejt lak, unë se kom full t'jun. Jo be jo. Et, qo, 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 2, 3. Nga kje banana, lak. A dhe lak. Qo, dhejt e kom kjo bek, lak. Diga. O lak, ishte problemi është se unë se kom full t'jun. Qësia? Ku, ku, se ishte, ku kjo lamu këta rejka ne, be. Kjo sako, o bandash. 345, dhejt. Pa është zote, sa po shkon. 345. Ja, be se s'ka shansa. Si të t'i ka lasti i shkurt. Dardi. A ku zonë me borë op njerën me dy palet? Nuk di. Jo, jo. Nuk di, jo. Hej, ki kalashi ishko së ta shkon? Nuk, që është kalashi së njës? Lek, 340, drejt lek. Ajmi. E blejta një një auti që të jetë, ja. Së më ka të kuptoj, së njës se një ka full me ndërpremje së njës. O, kalashi ishko së ta borë nështë. A, nuk i di. Më së blejt së njës se... Bot, që të qaj me kem kuqë. Qaj me kërët kuqë kush është, Se di, në du të me vra. Qe pe presim, kryt të presim. A dhe ne? Papa, që pështë e presim. Jo, jo, kryt. Allah, i lem të basa kraj, lem të basa kraj. Një, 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 që kur të shkele, që kur të shkele, që kur të shkele. Lem të basa kraj, lem. Që të rogi me kjerën, ne? Më shafu, pështë ma nej se të rogë, ka të shkele, i ljop. Oshtë të nga këshyft, ashtë nuk vjenej. Që t'jo këtybu, t'ashtë së ka vjen. Së ka vjen, a? Po e kena palu po arse. Dërt goj mal. Po, pse si pe te armat. Po, pse i kalak se më ja kish i kjerët dhe më kish shumit edhe mua, po kupton. Po, ti pse dole pe kjerë? Da, logjika e vitomericës. Hajde. Mushë lak, mushë, mushë. Ata fortë, tash fortaj në dritë. Ai e përon. Ma, ma, sa pe kjerën, ma. Ja, ai e përon. Ja ti belak se smush nuk kalu, ja. Dritë, gamë, dritë, kësë, na lëgjash fortaj në dritë. Ti budala, ti tash fortaj gumën. Ti budala kur të mbron, ti lupo. I bënë është të gjuj, këtë ka e mishë. Që që është përta i gumën.
kam bën me qitë arme, se po valoj deshta me të vro. Ta si tirota kështu për nuk më gjujti. Ta cinti, ja? Ja si tirota, ja. Ku, 300 stelejt. 300 stelejt. Po nuk ujta me vro, se ja si tirota për me vro, ja si tirota. Oaj, gjua gjall, oaj! Një policia. Qati, për fundet du notën e juve, edhe... Niks mirë. Ate të marim tërë dikur, edhe të shkjetin dikur. E du notën e juve, qati. Nuk mëjnë me po full tune. Rëme ka të më ndorë se nga më rap. Ma më nga të bëjto. Po t'i trim, hajde nalu! Gjujt, jo rrën. Hajde o trim, hajde nalu! Shi. Ja ka dhejnë të garojsh dhe so ka dhejnë njoni me mbro, ljek. Ndjath, rrën. E ajde të garojsh dhe se po vika njoni me mbro. E, kështë duhe rogë ma që duhe ma këtu ishë, what the fuck? Kujnë, kështë në garojsh? Rogë e dardin. Te bonka. Që gjujti. Jo, posh, to rrën, rrën. Po, to rrën! Ma pese genë se atë që kjo e ljok. Jeti shka. Lak, po është allojnë e normal, lak, vishë për të vetë kështë. Lak, je këtë të prën, lak, shumë je këtë të prën. Shko, bobe, lak? Te kjerë në qëtu, djemë, mësë më bani nërvaz, brej? Kështë të gjujtë, e? E, ja të gjujtë për të allojnë. E, Që njëri për para. Ok, da të kapit. Ma më gjuhi se s'vëna gjuhi neve, ha li Po ka në të vjetë banë, kam e i kik. Kam shëj i këtë gengi, pas ok. Deshta me ditë cili është maj mirë, po u bo tërë për lo. Cili maj mirë, da? Kem e kalli dritë të lek. Dë telefonë kënë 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 Shumë thmi djema. Ti shkon Audi-a, pa bëdi kit, e kësha mërë Audi-në. Edhe gjenë që pas ka bërë që të teqë, apo? Ku, shko do kënë nga pita të uë në e urzo. Ha? O gjenë, që të pave kush? Ja, vërmenim për mu jo. Kërës e kësha ndru me lëmë. Bruna, vëtë me vëzhi pak të Audi-në. A le të aprave me drita ta shofme. Bruna, shko mërë tur, pila gjionë të rapa. Ja, dhe zjetë gotat? Kusë ka të këmbre? Kusë gjujtë më? Sa. A fi, la gjinja! Qa kjo bëjt shonë qek? Fa bu dole, bu njerës dhe i shfar faksi për ty. Hajde vlo, nalë gjuj edhe të qyjo kush po asine. Dhe zjau drita, tej! Fa më të gojtë. Paaa, lak. Dira nej, rënë, se zva me dalë. Që shfar drita vi ka odia këti ja, këtë kuej. Pa i resina, kështë një të gjenësit. Qila që e ka të bita, kjerë të ndep? Ma më lakë se. Ma më një në fa? A pjuhe këna? Po më këtë. Ani me këtu e kanë miksimi, shka, me me, shka? Që lakë. Që të të lambon, në qëto anësh, shkërë, qërë. Ko anësh? Hajt, a, po, që sa fort. Bruna, e ka vendi? Leja, se bot ma i shpet një alion që to. Shë. A, po, me njerina. A, po, me njerina. Shë. O, ma budal. Shë. Fuhu. Lake, cilë, lake, shka të vrojke. Jo, me. A, që kërë që nga mytja? Lake, për një sekund këtë vrojke. Qo, po, lake, me ty? A? Mëtën. A, mëtëna? Problem gjithë ndë abur ma harjo. Dibigjeri. E, edhe shkyr më nëmë në mjëte, edhe shkyr. Qati. Une veç deshta, se ta shtimo nuk jebë qka me bo këtu. Po shkak se... Po shkak se jena të bu masakër. Allah, vre po kam fanë. Po vrajtë mërë. Se janë të rangut s'pak. Ajdi ma? RDM bënu. O gen, të bënu një vajbe? Jo, valla, hitë RDM. I gjojtë nga. Jo.
Jo, ti tërkush, ti tërkush ka vrarë mua, këti tërkush. Nuk muj, nuk muj më shumë çati. Cili, cili? Deti spitali. Nuk muj më shumë çati se. Kishë kia ai tip. Nesër kam ushel se veri tash e kanë lëshu krejt. 77. 77? E kanë lëshu krejt lër çati. Çato e gjojtë më nëna. Djema, ne gomi. 77. Po. Veç pak. Djema. Ti tërkush më vini. Më sërëni ma përdor kodin. Bruda më shpeci. Zot një kusheti. Nal zot. Hajde durnal. Ço pe kera, ço. Hajde ka dole durnal. Hajde ka dole durnal. Ku shumë raj ti morë. Na lesh pak. Ja, ka dole durnal tashti. Dol padra. Kush është? O, leja durnal, o bonose parët, parët, majmuni po thit lak. Durtnal, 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 veç durtnal se të vrajë. Tu i majmunit nuk i qka me boma shumë. Kik, kik, kik. A pëden? Kik ma durtnal, durtnal, mësil, mësil. Qati, ju ljut na, ju ljut na, veç pak, dalë pishtuj që. Durtnal, mëne. O, lak, më zderë se une e koma u din. Ani, lak, ani. Po dhe, po që pjaru ju në këtu. Qa ka njët, mërë? Gjema, qërë, pjau qërë që t'link, kush e ko, kodin. Kush e ka Steamin veçlet ma përdur kodin edhe GG. Veç keni ma përdur kodin qati. Unë ja hozë zemen. Faleminderit seriozi shumë që puna këshyoni. Shpresojmë që nesër kome një live stream herët për orës 12, besoj. Besoj që kome një live stream për orës 12. Edhe kemi mu knosh me live për po besoj shumë që kemi mu knosh nesër me live se ka me shku shumë mirë. Unë e pjaqes edhe Twitch-in nëse dën e kush. Nëse ka qef ma bu follow edhe në Twitch, qeku e kini Twitch-in nëse dën. Faleminderit shumë. Faleminderit teleshikues të ndërruar që na keni shikuar për këto momente, për këto 2 orë besoj, 2 orë gjysë. Faleminderit shumë. Dëshiemi kismet me live stream nesër prej orës 12, 1, 2, 3, kur dhe që qetë serverim keni live mu këto e dilën kemi si o thjefës. Deri atëherë, natën e mirë, mos u lodhni, ju përshëndes dhe kaloni bukur.